Jam shumë e lumtur që kemi këtë eventin sot. Para se të fillojmë, do doja t'i jepja pak disa udhëzime për nga teknike. Ne do të flasim në anglisht, por në pjesën e poshtme të ekranit do të gjeni ikonën e përkthimit ku mund të zgjidhni gjuhën tuaj. Tes. Herzlich willkommen hier im Destil und online auf Zoom. Ein technischer Hinweis, Sie können Übersetzungen im unteren Bildschirmrand finden. Ich bin Anja, ich bin Koordinatore e zyrës së Heinrich Böll, Fondacion Heinrich Böll, dhe jam moderatore për këtë takim të sotshëm. Do të filloj pikë së pari me një përshëndetje nga drejtoresha e fondacionit tonë nga Berlini dhe më pas nga zoti Gökhan Künçe, dhe më pas do t'ju prezantoj me panelistët tanë. Sigurisht që presim me padurim të shkëmbejmë mendimet tona, prandaj edhe në fund të fjalimeve, mini fjalimeve, do të kemi mundësinë të bëni pyetje. Dhe këto pyetje mund t'i ngrini në të treja gjuhët. Nëse keni një pyetje për dikë prej nesh, duhet keni parasysh që kolegja juna do të mbledh të gjithë pyetjet në mënyrë që t'i adresojmë kur të vi momenti. Ne si pres këtë takim të sotshëm dhe tani ja jap fjalën Elenët në Berlin. Faleminderit shumë, faleminderit dashur Anja. Shpresoj të më shikoni dhe të më dëgjoni mirë. Dhe në fakt shikoj gjithë skenën, në fakt dhe shikoj disa prej miqve të cilët kanë patur kënaqësinë dhe nderin që të njihem me ta vetëm kohët e fundit kur kemi edhe festuar hapjen e zyrave tona. Jam shumë e lumtur që kemi mbajtur këtë takim të sotshëm në Shqipëri me zyrën tonë të re, të sapo hapur në Tiranë. Dhe faleminderit shumë Anja, dhe faleminderit shumë mysafirëve tan, të ftuarve tan që e bën të mundur këtë gjë. Mendoj se kemi duhet të vendosemi në kontakt me shoqërinë civile në Shqipëri dhe në Gjermani dhe për te i kësaj. Më lejoni të them këtë në mënyrë që të arrim të kuptojmë dhe të jap idenë e asaj se çfarë po ndodh këtu në Gjermani. Jam kthyer nga një protestë e vogël, një veprim i till para ambasadës ruse, për të protestuar kundër mbylljes së një organizata të shoqërisë civile nga më të mëdhaja në Rusi. Dhe është një partner për një kohë të gjatë tashmë, së bashku me organizata dhe aktivistë të tjerë të shoqërisë civile, dhe qeveria ruse ka shpallur mbylljen e kësaj organizata dhe e gjithë bota në fakt po proteston kundër kësaj, dhe ne po ashtu ishim fizikisht atje para ambasadës ruse. Por tani, për të kthyer tek Shqipëria, me sa shohim, nuk ka kaluar akoma moti që jetë minus, në minus gradë Celsius, por mendoj se kjo na lidh, ajo që na lidh ne, është motoja e Heinrich Böll, që është duke u bërë bashkë, është e vetmja mënyrë për të patur kurajon, për të ngritur, dhe për kredon, për besimin tonë, dhe në mbështetje të dinjitetit dhe të drejtave të njeriut, që janë të karakteristikat të cilat ne mundohemi të bazojmë diskutimin tonë sotshëm me partnerë dhe të ata në Shqipëri, të cilat janë po aq të angazhuar dhe këto tradita dhe këto vlera, që tashmë i dinë për një kohë, i njohin për një kohë të gjatë. Së bashku me partnerët tonë, ne duam të vazhdojmë që të mbështesim shoqërinë civile, organizatë shoqërinë civile, dhe në fund do të duam të shohim një zhvillim të qëndrueshëm në Ballkanin Perëndimor për të gjithë popujt,
që sigurisht do të gjejnë zhvillim të mëtejshëm në këtë rajon. Qysh nga fillimi ne kemi punuar me këto komunitete, me nisma lokale, shoqërinë civile, dhe jam shumë e lumtur që në fakt disa prej përfaqësuesve shikojnë në panelin e sotshëm, si dhe për aktorët e gjelbër, le të themi kështu, sepse ato janë pikërisht aty ku po ndodhet ky transformim, ku është burimi i këtij transformimi. Shoqëria, aktorët e shoqërisë civile në fakt janë faktorët nxitës për mbrojtjen e mjedisit, për aspektin social të shoqërisë. Dhe fondacioni ju në fakt përfaqëson një network të gjerë nga 43 vende ku kemi punojmë dhe veprojmë në më shumë se 60 vende. Dhe ky rajon Ballkani Perëndimor pra është ka një rëndësi të veçantë për ne, sepse asgjë kundi tjetër, në asnjë rajon tjetër nuk kemi kaq një prezencë kaq të fuqishme dhe kaq projekte të shumëllojshme në një hapësirë kaq të vogël, le të themi kështu. Zyrat tona në Beograd, në Sarajevo, në Thessaloniki, partneret tanë në Zagreb dhe në Stamboll dhe tashmë në Tiranë, ne jemi të angazhuar që të punojmë për një ardhmë më të gjelbër dhe më të mirë dhe duke mbështetur kështu projektet europiane dhe ne mendojmë që së bashku me Bashkimin Evropian është mirë që ta bëjmë këtë. Ne jemi të ndërgjeshëm për faktin që rajoni përballet me sfida strukturore, ndryshime klimatike, tranzicionin e duhur drejt ekonomisë gjelbër, këto valët e emigracionit, sigurisht edhe çështje që kanë bënë me sigurinë që përbëjnë kështu sfida të mëdha për rajonin, dhe kështu ne jemi të bindur që një aspekt i rëndësishëm për t'ia dalë mban me këto sfida është një bashkëpunim i ngushtë me rajonin dhe me Bashkimin Evropian. Dhe për ne që kjo është e qartë që Europa Juglindore është pjesë e projektit të Bashkimit Evropian dhe në këtë kuptim ne jemi të emocionuar kur pam mirëseardhjen që i bët fondacionit ton, gjë që ndodhi vetëm disa javë më parë kur dhe hapëm zyrën ton në Tiranë. Ishte në fakt mjaft inkurajuese për të parë një mikpritje kaq të ngrohtë. Dhe kjo event në fakt e qartëson edhe më shumë se si fondacion ne ndjekim qasje nga poshtë lartë. Ne duhet t'i japim zërin e fort të rinjve, të nismave lokale, të gazetarve, artistëve, supermarketëve. Me angazhimin tuaj, ju përfaqësoni një pjesë dhe forca progresive për të ndërtuar ura në mes të një procesi mjaft kompleks që transformimit social, politik, ekonomik, që kjo shoqëri europiane në fakt është nështruar. Ne jemi këtu të punojmë së bashku dhe jo për apo rreth shoqërisë civile në Shqipëri. Kjo është një nga mesazhet më të rëndësishme dhe këto dhe rezultatet që do donim të përmbushnim. Ne jemi këtu të shkëmbejm vlera, ide nga puna jonë edhe nga kontekstet politike që ne njohim dhe e dim se sa e vështirë është të krijojmë, të bëjmë ndryshime për të vendosur hapësira të lira publike ku strukturat politike mund të vihet pikpyetje kështu dhe të nxisim empatin, solidaritetin brenda komuniteteve të cilat ku dhe kërkojmë të bëjmë ndryshim. Prandaj dhe ekipi ju në Tiranë do të punojë ngushtësisht me partnerët tanë në Shqipëri dhe në rajon. Ka shumë punë për të bërë, kemi na presin shumë punë, të dashur miq, të nderuar partner, me motivimin tuaj, ne jemi me zipresim të punojmë, të punojmë në Shqipëri, dhe të punojmë nga Tirana, dhe të bëjmë çështë të mundur që nga Berlini, që të mbështesim këtë veprimtari tuajën, dhe për këtë arsye jam shumë e lumtur që shoh shumë nga partnerët tanë, që tashmë janë për një kohë të gjatë partnerët tanë, dhe disa nga partnerët tanë të rinj tam, pres me padurim që të dëgjoj diskutimet në lidhje me këtë moto të cilët e mbështes fort që është pushteti gjendet edhe është nga do, dhe tani ja jap fjalën Gykam, i cili nuk e shikoj në fakt, por e di që është aty mes jush. Atëherë, fjala është për ty. Faleminderit shumë, gjithë audiencës këtu në Tiranë dhe kudo ku ndodheni, faleminderit shumë dhe mirë se erdhët në takimin ton të parë, europian, por le të themi mbase edhe global, se nuk e di kush tjetër do na ndjek,
para se të filloj, do doja të thosha, do bëja një prezantim të shkurtër. Do doja të falenderoja panelistët tanë që më gjetën kohën në mënyrë që të ndajnë me ne idejet e tyre, opinionet e tyre për të diskutuar me ne. Do doja gjithashtu të falenderoja Anjën për gjithë organizimin që ka bërë nga ana të këtij takimi që nga ana teknike ishte goxha i vështirë dhe gjithashtu një falënderim shkon për Junën, një antare pjesëtare tjetër të ekipit ton, po shumë falënderime ekipit teknik, të cilët kanë punuar gjatë gjithë ditës për të realizuar këtë ekran, po nuk e di se si transferohet informacioni, por gjithashtu dhe faleminderit shumë edhe për interpretët. Faleminderit shumë dhe mirë se erdhët, miq të nderuar dhe miq të dashur, shumë jemi shumë të lumtur që i kemi këtu mbrëmjen e sotme. Dhe të diskutojmë kështu rolin e lëvizjeve të reja sociale në transformimin e Shqipërisë. Këtu në skenë, në podium, kemi shumë aktorë të rëndësishëm dhe dim që shumë prej tyre, shumë të tjerë janë në këtë sallë dhe ka edhe shumë më shumë të tjerë që janë jashtë kësaj salle, por së bashku me ta në këtë shoqëri dinamike, ne përpiqemi të krijojmë një diskutim emancipues në Shqipëri dhe do donim që të diskutonim këtu se si mund të jetojmë në këtë planet në mënyrë më paqësore dhe duke qenë dhe më të lumtur në Shqipëri, sigurisht edhe më tutje, më gjerë. Sot ne e vendosëm emërtimin e këtij eventi si pushteti gjendet kudo. Kjo në fakt ka të bëj me filozofin francez Michel Foucault. Do doja pak që t'ju prezantoja këtë për shumë nga ju, se është një ide filozofike pak e vështirë për shumë nga ne që ta kuptojmë, sepse ai e përmbysi çdo gjë, çdo koncept. Ai abandonoi qasjen tradicionale të problemit të pushtetit. Për atë, pushteti nuk është diçka që mund ta posedojmë në kuptimin ta zotërojmë në kuptimin klasik të fjalës, por pyetja nuk është në fakt se kush e ka pushtetin. Për Foucault, pushteti është relativ. Ai nënkupton një sistem ndikimesh, një rend social që prodhohet nga disa regjime të ndryshme, mënyra të ndryshme të konceptuarit, të cilat formësojnë sjelljen tonë në mënyrë të vazhdueshme për të siguruar që ne në mënyrë të brendshme arrim të dominojmë idet tona dhe idet tona. Më lejoni të jap prezantimin një shembull për destilin. Për shembull, industria, nocioni i industrisë kreative dhe se si koncepti i sipërmarrjes nisi të drejton të jetën tonë të përditshme. Ky shembull na tregon se sa e rëndësishme ishte qasja e fokus për mendimin kritik. Pas 30 vitesh përvoje transformuese, jemi të lumtur që të takohemi me miq dhe partner nga Shqipëria. Partner këta të cilët e din për nga përvoja që duke fituar akses, duke aksesuar pushtetin, nuk është garanci për të krijuar një botë më të mirë dhe struktura dominuese të pushtetit janë në fakt janë shumë të fuqishme në manipulimin e aktorëve social progresiv. Foucault është i vështirë për tu kuptuar në fakt, sepse analiza e tij shkon përtej nivelit të detit kur flitet për icebergun. Megjithatë, ka një moment më interesant në mënyrën e të konceptuarit të Foucault, aty ku ka pushtet ka rezistencë. Dhe këtu sot jemi me aktorë së bashku të cilët janë të angazhuar në mënyrë të vazhdueshme për të prodhuar, mbledhur, lidhur alternativa, forma alternative alternative, varësie të periferike njohurish dhe të cilat janë në një sfidë të vazhdueshme ndaj mendimeve, ideve dhe normave dominuese. Ata janë nyjet në fakt të formave alternative të njohurisë, ato mbledhin të format e fragmentuar, dëgjohen grupet e marginalizuar dhe të përjashtuar, shikojnë mënyrën e lëvizjes së trupit të tyre, duke bërë që zërat e tyre të dëgjohen dhe në këtë mënyrë shumë fishojnë format alternative të pushtetit. Dhe duke zhvilluar kështu stile të reja të jetë të qëndrueshme dhe transformimin e identiteteve. Të doja të jepja këtu shembullin e
e lëvizjes LGBT apo të lëvizjes Friday for Future. Pushteti i tyre bazohet tek forma të ndryshme alternative të njohurish. Mund mos kenë akses të drejtpërdrejtë për tek pushteti, por ato kthehen kështu dhe bëhen pushteti. Ato bëhen të parezistueshëm, ata nuk i mund dot. Dhe disa mund të argumentojnë që ata nuk kanë të drejtë, por e dim që ata janë të vërtetë dhe real. Pra në fund të këtij prezantimi mund të mendoj që në fakt duhet i quajë ta quajmë këtë eventin e sotshëm, jo pushteti është kudo, po pushteti është këtu në fakt. Faleminderit shumë për vëmendjen dhe uroj që ta shijoni diskutimin sot me ne. Faleminderit, jam e lumtur që të prezantoj të ftuarit tan. Kemi Jenny Karaj, që është një aktiviste e apasionuar mbas drejtave të njerëzit, është drejtoresh e drejtor i organizatës LGBT, Aleksander Trajçe, shkencëtar, aktivist mjedisor dhe drejtori i PPN-a, Rosela Peliçoti, që është një artiste dhe prodhuese e Vasplaj Kolektiv, Ivo Kryg, i cili ka ngritur organizatën jo qeveritare Tech Bunker dhe së fundmi ka inauguruar the qendrën kulturore dhe ai i cili ka raportuar për të gjithë ju këtu apo pjesë më të madhe të veprimtarive tuaj është Lorin Kadiu, i cili është gazetar dhe drejtor i Citizen Channel. Jam shumë e lumtur që ju kemi këtu sot me ju, me ne, dhe do doja të bëja pyetjen e parë Xhenit. Xheni, në Shqipëri njerëzit të kanë njohur që kur ke dalë në drejt për drejtin në televizion edhe që për 2012-s dhe që shpara të erë ke përmbushur shumë. Ke ngritur aliancën LGBT, ke promovuar këtë lëvizje, ke mbështetur komunitetin dhe veprimtaritë të tua janë bërë një pjesë integrale, e rëndësishme, thelbësore e lëvizjes urbane në Tiranë dhe më gjërë. Atëherë na trego cili është qelësi suksesit. Faleminderit Anja, faleminderit Goran për Gokan për fjalimin mjaft i frymëzues. Në fakt lëvizja ka nisur, e di që ka audiencë ndërkombëtare, prandaj do doja të filloja pak me si e nisëm gjithë këtë me lëvizjen e komunitetit LGBT. Lëvizja ka nisur në vite mjaft të vështira në 1994 nga aktivist mjaft kurajoz që ishte Genci Xhelilaj. Ai ishte i cili ka luftuar fort për dekriminalizimin e homoseksualitetit sepse gjatë komunizmit njerëzit që përkisnin këtë komuniteti që ishin më shumë me meshkuj ishin burgosur dhe me dënime për 10 vitesh burg, prandaj ka patur një nisme vogël, e themi kështu, në 1994, kur shumë njerëz rrezikuan jetën e tyre dhe më pas duhet të kërkonin azil për këtë gjë, dhe më pas ka qenë një nisme e organizatës Kish në vitin 2000, por fatkeqësisht edhe atyre ju desh të ndalonin veprimtarinë e tyre për shkak të mentalitetit dhe rezistencës mjaft homofobe në shoqëri. Dhe ato në fakt punonin, le të themi, në nivele non toksore në ato vite. Dhe më pas, le të themi, më lejoni të tregoj se si fillova unë, cila është jo faza e më passhme e lëvizjes LGBT në 2009, nuk kam menduar kur ato vite që do të bëhesha aktiviste. Dhe edhe më pak që do të bëhesha një figurë publike e lëvizjes në ato vite. Për shumë vite mendova që isha e vetmja lesbike në gjithë vendin, nuk isha takuar askund që të ishte si unë, dhe ndihesha si aliene, dhe ndihesha gabim, sikur isha e smur, ndihesha sikur zje çdo gjë që në fakt reflektoheshin nga mendimet e shoqërisë ndaj këtij komuniteti në ato vite. Edhe mbaj mend që kam takuar lesbikën e parë kur isha 18 vjeç. Ishte mjaft e vështirë në ato vite që të flisje për një lëvizje kur në fakt pjesa më e madhe e jona në fakt asne nuk e mendonim që ekzistonim dhe pjesa tjetër e shoqërisë mendonte që nuk ishte njerëz që përkisnin këtë komunitet. Ishte një thjesht një sëmundje që mund ta merrje nga vendet perëndimore dhe mund ta sillen në vend brenda. Dhe ku pjesa më e madhe e shoqërisë mendonte se kjo ishte sëmundje, kjo
nuk ishte diçka që ekzistonte në të vërtetë. Mbaj mend në 2009-ën ne nuk kishim një grup aktivistësh, ishim thjesht një grup ndrimtarësh dhe ne ndronim se si të ndryshonim realitetin për veten tonë dhe kjo ishte ajo që na shtynte përpara. Ne nuk e dinim se çfarë do të përmbushnim, çfarë do të arrinim, por e dinim që duhet bënim diçka. Dhe kjo ishte ajo që na motivonte që të nisnim gjërat. Ne nuk kishim asnjë mjet, nuk kishim instrumente, nuk dinim si të organizoheshim, nuk kishim hapësirat e dhura, kishim shumë frikra të asaj se çfarë do të përballeshim. Dhe siç e thash, ne kishim këtë ëndrrën e madhe të që njerëzit të kuptonin që ne ekzistonin. Që duhet na respektonin, që ne e meritonim lirinë dhe i meritonim të gjitha të drejta që gëzonin dhe të tjerët. Ne fillonim të organizoheshim në shtëpitë tona, të bëheshim bashkë atje, të diskutoheshim, të formulonim për herë të parë nevojat tona dhe atë që ne do donim të bënim. Unë dikur kam punuar për një institucion shtetëror në ato vite, nisa të printoja postera. Sigurisht kisha frikë se do më kapnin teksa e bëja këto dhe më pas gjatë natës unë shkoja në zonën e bllokut në Tiranë që ishte zona më in atëherë të gjatë natës që të ngjisja posterat në pemë, në mure dhe gjithashtu e mbaja mend atë natë si një nga natët më domethënëse të jetës time sepse ishte për herë të parë në fakt që kisha kuptuar se pushtetin, fuqinë e të bëri diçka për veten tënde. Mendoja që njerëzit do të ecin apo atë rrugë, do të shikonin postera dhe do të mendonin që ka dhe të tjerë si unë atje, edhe diçka po ndodh më në fund. Kështu pra, ne donim më shumë që t'i jepnim mesazh komunitetit ton, që ne jemi këtu, që ne po përpiqemi të bëjmë diçka, që të nisim diçka dhe mund të na kontaktoni. Kështu mund të rrisim radhët tona dhe mund të bëjmë më shumë gjëra bashkë. Dhe ne kemi vazhduar kështu duke lyer stolat në park me ngjyrat e ylberit, duke shkruar mesazhe kundër homofobisë, duke bërë grafiti nëpër muret. Dhe mbaja mend që këto nuk ishin forma mjaft të mirë njohur, të njohura të aktivizmit në Shqipëri në ato kohë. E kemi organizuar në 2012-ën paradën e parë, u vendosëm ta bënim me biçikleta sepse donim të bëheshim bashkë me kauzën ambientaliste dhe të bënim bashkë kauzën ambientaliste me atë të LGBT-s dhe këtu lindi edhe ndërlidhja e kauzave. Ishin vetëm 12 vite, 12 persona në atë vit, po kjo sigurisht nuk na ndali. Shumë shpesh njerëzit thonë që ka të bëjë me shifrat, por nga përvoja ime kam kuptuar se kur flet për lëvizjet sociale dhe ndryshimin e gjërave nuk ka të bëj me shifrat as pak, por ka të bëj me të pasurit pasion mbi atë që bën, të kesh ëndra të mëdha dhe të kesh vizion të madh, sepse më pas shifrat fillojnë edhe rriten, siç edhe ndodhi. Pra nga gradualisht dhe ka të bëjë me ndërtimin e aleancave. Gjithashtu mendoj se një nga fitoret më të mëdhaja të komunitetit LGBT në Shqipëri ka qenë fakti se ne kemi patur shumë mbështetje nga heteroseksual, nga artistë, edhe pse nuk janë në numër të madh në fakt, nga grupet feministe apo kauza feministe, lëvizja feministe në Shqipëri dhe organizata që i përkasin kësaj lëvizje, nga me organizatat rome, dhe mendoj se sekreti gjithmonë qëndron tek të kuptuarit se kauza sociale nuk janë kauza të cilat janë të ndara dhe të diferencuara, po kjo është një luft për të gjithë ne. Jemi të gjithë në të njëjtën luft kundrejt atyre që kanë pushtetin, kundër të bardit, për njeriu të bardit, cili do ta mbajë të pushtetin për vete. Prandaj dhe përballemi me rezistencë sepse ne po mundohemi të ndryshojmë të gjithë dinamikën e pushtetit në shoqëri si kjo jona. Mendoj se sekreti i lëvizjes këtu ka qenë që apo ka ardhur nga njerëzit dhe është një qasje nga poshtë lart, pra sepse vjen nga njerëzit, komuniteti ka qenë
ka menduar për strategjitë se si të rritemi, e cila ka qenë zemra dhe thelbi, esenca e gjithë lëvizjes. Ne kemi qenë mjaft strateg kur vjen puna tek media, sepse dim që media është pushtet, prandaj edhe për lëvizjet sociale është me mjaft rëndësi të kuptohet se si të përdoret, të shfrytëzohet, përdoret le të themi media. Shpesh herë media është aleate, por shohim që me komitetin LGBT në këtë moment mund të shihni që ndonjëherë media mund të kthehet dhe kundër dhe mund të bëhet kështu, mund të jetë si armë ku hiden kundër zhvillimit dhe shpëshojmë shpesh në Shqipëri me shumë kauza e kemi parë se si politikanë të ndryshëm kanë përdorur median për të kontrolluar dhe në kontrol lëvizje sociale për të manipuluar këto lëvizje. Kemi patur kauzën e teatrit kombëtar, kauzën e studentëve, ku kemi parë se si shumë institucione të pushtetit u munduan që të manipulonin apo të përpiqeshin që të ndanin këtë lloj, ta përçanin këtë lloj lëvizje, sepse e dim që pushteti është tek njerëzit. Dhe është gjithmonë e rëndë përpiqen që të përçajnë njerëzit kur fillojnë lëvizje masive sociale. Dhe këto mendoj se janë disa prej elementëve të cilët jemi përpjekur apo veprimeve që kemi përmbushur, jemi përpjekur të jemi më politik, jo vetëm të operojmë vetëm në mënyra nëntokësore, por gjithashtu të jemi nën sipërfaqe, pra, por gjithashtu jemi përpjekur që sepse komiteti LGBT janë edhe votues, dhe ky është një mesazh që i kemi bërë përmes fushatave të ndryshme, sepse mendojmë që në shumë vende si Shqipëria nuk mjafton vetëm që njerëzit të kuptojnë se ekziston, por duhet t'i bësh njerëzit të kuptojnë që ke dhe pushtet. Dhe ne jemi përpjekur që ta japim këtë mesazh, ta kalojmë këtë mesazh duke përdorur kështu retorikën dhe e dim që politikanët flasin vetëm për këtë në fakt në Shqipëri. Pra, këto janë disa prej strategjive dhe disa prej veprimtarive ku jemi përfshirë, po dhe gjithmonë them se nëse do që një lëvizje të ketë sukses, duhet të mendosh për njerëzit gjithmonë. Fokusi duhet ta kesh tek njerëzit. Dhe të kesh qasjen e duhur që kjo lëvizje të nisë sigurisht jo vetëm si një organizim, jo vetëm si organizatë ose si organizim, sepse ndryshimet nuk vijnë nga organizata apo organizimi, ndryshimi vjen nga lëvizje, dhe lëvizja nuk i përket askujt, lëvizjet i përkasin të gjithve, dhe të gjithve atyre që duan të ndërrojnë edhe të ndryshojnë botën. Faleminderit Gjini për kontributet, analizën e situatës dhe komentet tuaja. Aleksi, në përgatitje të këtij aktiviteti, kur ne po diskutonim për pjesëmarrësit, ju përmendëm ju veprasi si aktivist të lëvizjeve mjedisore dhe shumë aktiviteteve edukative, informative pra për mbrojtjen e mjedisit. Kështu që a mund të na flisni për lëvizjen mjedisore në Shqipëri? Së pari, faleminderit Anja. Ju falenderoj për ftesën. Është një nder, në fakt, që të jem pjesë e këtij paneli dhe të kem mundësinë që të bisedoj me ju, është e vërtet. Ne kemi komunikuar këtë më parë dhe më duhet të them që në Shqipëri kemi një lëvizje mjedisore në Shqipëri, do t'ju tregoj një ngjarje personale dhe do t'ju tregoj edhe për ndryshimet masive që kanë ndodhur në vend gjatë dekadave të fundit, gjatë 15 apo 16 viteve të fundit, do thosha. Së pari nisa të punoj me BPNA kur isha student, isha në vitin e tretë të studimeve universitare, po flas për vitin 2004, dhe isha vullnetar në atë kohë. Më kujtohet një nga angazhimet e para me cilat më desh të merrem, ishte të ndihmoja, ndërkohë që ndihmoja punën e organizatës, ishte që të kryeja vlerësime
të vlerave natyrore të parkut Shebenik i Ablanis, që në atë kohë nuk ishte një park kombëtar, por ishte pikërisht ajo punë që ne nisëm të bënim atëherë, duke synuar që ta shpallnim park kombëtar, duke patur parasysh vlerat e mrekullueshme natyrore, habitatin, specjet që jetojnë atje, mjedisi, pra u fokusuam, më përqendruam thellësisht në këtë drejtim, dhe më kujtohet që kam biseduar me miqtë e mi, të cilët normalisht nuk janë të interesuar në çështjet mjedisore apo në çështje që lidhen me mbrojtjen e dhe ruajtjen e natyrës, dhe ju tregoja për këtë zonë. Shumica gati ndiheshin keq për mua, ju vinte keq, një student i ri i cili dilte në këto zona në vend që të shpenzonte kohën duke pirë kafe me ne në blok, pra në atë kohë nuk ekzistonte kjo ndjenja e kalimit të kohës në natyrë, shijimit të natyrës. Natyra shihet gjithmonë si një mënyrë vlere nga e cila mund të përfitoje. Nëse mund të përfitoje prej saj, ajo kishte vlerë utilitare, pra për ndryshe nuk të duhej. Por tani kultura ka ndryshuar rrënjësisht, sidomos ndërmjet të rinjve, por jo vetëm ndërmjet tyre, të cilët pothuajse çdo fundjavë dalin në natyrë, bëjnë ecje, shohin zogjt, pra aktivitete të cilat vërtet të frymëzojnë dhe të bëjnë tashiosh, le të themi, natyrën. Dhe të njëjtët miq, të cilët në atë kohë, në ato vite më thonin që ndiheshin, ju vinte keq për mua. Pra, duhet të punoj në këto zona pa infrastrukturë shumë të largëta, të pazhvilluara, dhe ju vinte keq, pra, por tani, kur nuk kanë kaluar më shumë, ndoshta, kur nuk ishin kaluar më shumë se 10 vite, më thoshin që ti merja kur shkoja në ekspedita dhe në udhtime. Pra, ndryshimi do thosha që ndodhi vërtet shpejt. Një nga çastet që le themi ishte një habi e madhe dhe që në një farë mënyre më bëri mua dhe shoqërinë më të gjerë që të kuptonin që kishte ndodhur një ndryshim masiv dhe një lëvizje mjedisore kishte nisur që të merrte formë dhe të le themi lindte në Shqipëri, ishte çështja e importit të armëve kimike dhe mbetjeve kimike në vitin 2013, e cila ishte shumë e debatuar. Dhe në atë kohë qeveria e re kishte marrë pushtetin, dolën lajmet, u mor vesh që Shqipëria kishte plane që të importonte këto mbetje, dhe fillimisht ishte një grup i vogël aktivistësh mjedisor të cilët filluan të organizonin disa protesta. Kam qenë goxha aktiv në atë kohë, nuk ishim më shumë se 50, ndoshta nuk ishim më shumë se 50, ndoshta më pak se 100 vetë në shifra, pra, por kjo ndryshoi shumë shpejt, protesta nisi të bëhej më e madhe, u bëm qindra, pastaj mijëra, dhe erdhi një pik, një moment kur ne ja dolëm që të le të themi luanim një rol, të krijonim le të themi trysnim mbi qeverinë sapo formuar që të ndryshonte planin e bërë deri në atë kohë. Kjo do të thosha, ky ishte një moment vërtet i fort, i madh, i cili më hapi syt edhe më bëri të kuptoj që veprimet sa i takon rritjes së ndërgjegjësimit, le të themi bisedimit me njerëzve, gjithçka që ne kemi bërë për shumë vite, patën rezultate, edhe pse organizata jon nuk është, do të thosha, kuptimin klasik të fjalës një organizatë aktiviste. Ne bëjmë më shumë ti lobim, hulumtime shkencore, përpiqemi që ndikojmë te politikat kur vjen puna te ruajtja e natyrës. Sigurisht që në këto raste duhet të flasësh me njerëzit. Në fund ditës njerëzit mund të thonë që e ke punën të lehtë sepse del në natyrë, numëron zogjt, mbron të mbrosh zogjt dhe të mbrosh kafshët. Është e lidhur me njerëzit. Nëse nuk i ngacmon kafshët, ata shtohen, jetojnë, pra, por ka të bëjë shumë edhe për të ndihmuarit e njerëzve që të jetojnë në harmoni me natyrën. Bëhet shumë punë, pra, nga komunitetet që e ndajnë këtë mjedis me specjet me cilët ne punojmë. Puna jon, edhe pse
gjërësi shkencore në natyrë, sa i takon gjithashtu edhe dhënjes informacionit dhe ndërgjegjësimit, por rezulton shumë efikase. Njerëzit po ndryshojnë në Shqipëri, kemi parë që nuk flitej më për debatin klasik, okej, këtu njerëzit po vdesin, njerëzit nuk kanë asgjë për të ngrënë, ndërkohë që juve më flisni për natyrën apo për kafshët. Le të themi ky ka qenë debati klasik i dikurshëm me njerëzit e zakonshëm, të cilët nuk kanë, le të themi, një qasje shumësore ndaj mjedisit, apo nuk e kanë në vëmendje mjedisin. Gjëja tjetër e cila vërtet na ka ndihmuar që të kuptojmë që nëpërmjet angazhimit, punës, insistencës, këmbulljes, pra dhe dhënia informacionit lidhur me faktet, ishte rasti i hidrocentraleve. Ne ishim ata që i ram së pari i këmbanave për këtë shpërthim të madh të këtyre zhvillimeve që ishin planifikuar që të bëheshin në Shqipëri, po flas për vitin 2011, kur ne, më kujtohet që së pari organizuam një workshop në një hotel këtu në qendër të Tiranës, lidhur me këtë temë, me këtë çështje, dhe vërtet ishim të shokuar kur pam faktet dhe kur pam që më shumë se 400 implante të tilla ishin planifikuar të ndërtoheshin anë mban vendit, dhe keni parasysh që Shqipëria është një vend prej rreth 28.000 kilometra katror, pra të kesh 400 hidrocentral do thotë që çdo rrjedh, çdo burim i vogël i çdo lumi do të futej në tuba, do të ndërtoheshin diga, pra për hir të prodhimit të energjisë rrymës elektrike. Kjo sigurisht kishte pati një ndikim të fortë në ekologji tek këto lumenj, gjithashtu edhe në jetën e njerëzve të cilët vareshin, jeta e cilëve varej nga këta lumenj. Më kujtohet një nga takimet e para që kemi patur në një fshat në Luginën e Vjosës, në atë kohë, çështja e kalivaçit ishte goxha, le të themi, një temë nxehtë. Më kujtohet, mendoj ka qenë 2012, më kujtohet që kam shkuar atje me një dy kolegë nga organizata dhe kemi mbajtur diskutimet e para me komunitetin e zonës. Por ata thuaj se na përzun me gurë dhe me shkopinj, sepse qartazi, propaganda e qeverisë kishte luajtur rolin e vet, kishte ndikuar, ata mendonin që do si rezultati i implanteve do të kishin punë, do të kishin zhvillim, që më së fundi ata do të dilnin nga ky marginalizim i ekstrem i skajshëm i cili kishte lënë ata për dekada më njanë, dhe pa tjetër e kuptuam në atë moment që puna paranesh nuk ishte e letë, por pa tjetër ne nuk u dorëzuam, vijuam me aktivitetet për ngritjen e ndërgjegjësimit, vijuam që të bënim hulumtime shkencore për të vërtetuar ndikimin aktual të këtyre hidrocentraleve, dhe sigurisht pati dhe shumë aktorë të tjerë të cilët u përfshin. Ishte një fushat e cila tani më ka proporcione, do thosha, botërore, dhe aktualisht, pra në 2012-ën e nisa rrëfimin tim, por nëse kthehemi në të njëjtin fushat, ata me siguri, ata do t'ju le të themi përzej nëse ju doni ta ndërtoni një implant të tillë atje. Pra ndryshimi ka ndodhur në më pak se një dekadë. Ky është goxha ndryshim dhe siç e thatë ju, ka të bëjë me njerëzit, gjithçka lidhet me ta, dhe do doja të dija se si ju ndërveproni me komunitetet lokale, për shembull kur vjen puna tek aktivizmi, aktiviteti juaj për në lidhur me Vjosën, me rastin që sapo përmendët të hidrocentraleve, si organizoni aktivitetet tuaja? Airport? Më kujtohet që ishte e njëjta situatë që hasëm në Vjosë para 10 viteve, nëse shkon tani në zonat, në fshatrat ku planifikohet të ndërtohet aeroporti i Vlorës, për ata që nuk e din, planifikohet të ndërtohet tërsisht brenda një zone të mbrojtur, që është tërsisht në kundërshtim me legjislacionin për mbrojtjen e këtyre zonave, pra, dhe Vlora
dihet që ka vlera të shumta sa i takon diversitetit dhe ka vëmendje ndërkombëtare. Pavarësisht kësaj, planet e qeverisë aktuale janë që të vijojë dhe të ndërtojë këtë aeroport tërësisht brenda kësaj zone ekzistuese të mbrojtur të Vjosë Nartës. Pra, nëse shkoni atje aktualisht, do të shihni një situatë shumë të ngjashme me atë që pam ne në rastin e Vjosës, pra më pak se 10 vite më parë. Pra, le themi, komuniteti lokal vërtet do që të ndërtohet aeroporti atje, sepse sërish propaganda e shtetit ka bërë punën e vetë e saj. Nëse aeroporti do ndërtohet, ata mendojnë që do të kenë mundësi punësimi. Nuk e di nëse ndonjëri prej jush ka qenë në fshatin Akërni, cili është fshati më i afërt me zonën ku planifikohet të ndërtohet aeroporti, është ndoshta një nga fshatrat më të varfër në Shqipëri. Dhe mendojmë që nuk është e rastësishme që është një nga fshatrat më të varfër, pikrisht ky fshat. Kudo ku ka plane të tilla madhore zhvillimi, shohim një lloj trendi, prirjeje për t'i lënë këto komunitete në një gjendje shumë të varfër, shumë të keqe, ku ata nuk kanë asgjë dhe është shumë e lehtë që t'i gënjejmë, të gënjehen pra ata, dhe duke ju thënë që po vjen zhvillimi, do t'ju nxjerrim nga varfëria. Ata harrojnë që është pikërisht mënyra se si i ka trajtuar qeveria gjatë viteve që i ka vënë ato kushte të mjeruara. A shohim për shembull zonën ku planifikohet të ndërtohet hidrocentrali i Skavicës. Nëse shkoni në fshatrat atje, do të shihni që janë ndoshta fshatrat më të varfër në të gjithë Shqipërinë dhe nuk është e rastësishme. Komuniteti aty na ka thënë që kur i kërkojnë qeverisjes vendore që t'u ofrojmë ndihmë, mbështetje sa vjen puna tek përmirësimi i infrastrukturës, rrugëve, shkollave, atëherë është thuajse e ditur që ata nuk ndërhyjnë, sepse e dinë që do të ndërtohet ky impiant aty dhe këto fshatra do të përmbyten dhe në një farë mënyre nuk ka vlerë që të investojnë në këto fusha. Dhe duke bërë një gjë të tillë, ata në fakt i nxjerrin, i largojnë njerëzit nga këto zona, duke hapur vendin për zhvillim, zonën për zhvillim. Pra është një strategji shumë negative, do të thosha, që ndikon në çpopullimin, sidomos në zonat malore të Shqipërisë, por edhe në zonat të tjera ku ka interes për zhvillime të tilla infrastrukturore. E njëjta situatë edhe në Akërni, nëse shkoni atje, dhe ne kemi patur në fakt diskutime, debate të forta me le të themi kryetarët e fshatrave në përpjekjet tona me kryepleqt e fshatrave, në përpjekjet tona për t'i bindur që nuk duhet ndërtuar aeroporti, na shohin si armiq, na shohin si kur ne jemi ata që duham t'i mbajmë në këto kushte të vështira ekonomike, dhe ata mendojnë që aeroporti do t'jelë pun për ta zhvillim mundësi e të tjera. Pra, një aktivitet që ne, për shembull, po përpiqemi që të bëjmë tani, është të organizojmë një takim shumë të thjesht me le të themi kryepleqt në zonën e Vjosë Nartës dhe të ulen së bashku në një truez të rrumbullakët, pra me kryepleqt nga zona Rinasit. Ne kemi një aeroport ndërkombëtar, nuk është se na duhet të shkojmë shumë larg për të parë se cila është dobia e komunitetit lokal që banon ngjitur me aeroportin, dhe bisedat paraprake që kemi bërë na kanë treguar që qartazi nuk ka asnjë dobi për banorët. Aeroportin ndërkombëtar të Tiranës e njohim mirë, ka qenë funksional për më shumë se 60 vite, sigurisht gjatë kohëve të komunizmit, të regjimit komunist, çështja ndryshonte, punët ishin ndryshe, nuk e shihnim dot nga ky pikë vështrim, por në këto 30 vite ndryshimesh të sistemit, komuniteti lokal nuk ka asnjë dobi nga afërsia me aeroportin. Ata kanë më shumë zhurmë, më shumë ndotje dhe më pak ara, tokë, ku kanë mundësi që të zhvillohen. Edhe në disa raste të ralla, kur disa
vendas janë përpjekur që të nxjerrin një le themi fitim të drejtë për drejtë nga afërsia me aeroportin e Dim që dikush është përpjekur që ta kthej parcelën e tokës në një zonë parkimi kur makinat të vinë pra të mund të parkojnë aty në mënyrë që ai të fitojë diçka le themi duke qenë që ka një pron afër aeroportit, ato e kanë hedhur në gjyq koncesionarët e aeroportit, sepse ata duan që gjithë automjetet të parkohen në vend parkimet e tyre dhe jo të ndajnë, le themi, fitimin me dikë tjetër. Pra, kjo është ndoshta një nga format më të drejtë për drejta, në përmjet të cilave ne po përpiqemi të angazhojmë të vendosim kontakte me komunitetin lokal, po përpiqemi që t'u japim vetdijen, dijen që ata mund të jetojnë mirë nëpërmjet përdorimit të qëndrueshëm të natyrës në cilën jetojnë. Jemi përpjekur që të mbështesim nisma lokale të cilat inkurajojnë jetesën në mënyrë në harmoni miqësore me mjedisin, pra, nëse shkon në zonat malore apo në zonat rurale të Shqipërisë, sheh që ka një harmoni të mirë vendosur me natyrën. Shihni që ata dinë se si të kenë dobi nga natyra, nuk përdorin mënyra ekstreme për ta dëmtuar, kanë vendosur një lloj ekuilibri midis aktivitetit njerëzor dhe të mirës për natyrën. Dhe ajo që përpiqemi të bëjmë është që ta t'u asillim këto në vëmendje. Ne po ndihmojmë rritjen e bledve, bletarinë, sepse është një mënyrë për të patur të ardhurë shtesë, ndërkohë që bën një aktivitet që është tërësisht dobiprurëse për biodiversitetin. Ne kemi promovuar, inkurajuar përmirësimin dhe le themi shtimin e staneve në Shqipëri, në zonat malore, në mënyrë që pronarët e këtyre ambienteve jo vetëm të përfitojnë të nxjerrin të ardhurat pra nga produktet e gjës së gjallë, por edhe të përdorin mundësi të ekoturizmit, pra për të ndihmojnë njerëz të cilët dalin për shëtitje, për ngjitje në mal. Ne kemi mbështetur mbjelljen e pemëve frutore, për shembull, dhe kjo ka një qëllim të dyfisht, nga njëra anë ndihmon ripyllëzimin dhe kontrollin e erozionit, e rrëshkitjeve pra, por nga ana tjetër ofron apo rrit, le të themi, potencialin për komunitetin e zonës që të le të themi të ketë të ardhurat duke qenë miqësor me mjedisin. Ju faleminderit. Pra, tani nga lëvizja mjedisore kalojmë tek një lëvizje tjetër e ndryshme, ajo fizike. Më parë në vërejtëm shumë ngjashmëri midis punës tuaj si kërcimtar dhe lëvizjeve të reja sociale, dhe një është veprimi larg narrativave. Juve ju pyetëm nëse kishit një narrativ pas performancës, a mund t'i përgjigjeni edhe një herë kësaj pyetje, sepse përgjigja juaj më duk shumë interesante. Faleminderit të gjithëve dhe faleminderit që më keni ftuar. Unë përfaqësoj Blas Bake Collective. Është shumë e strukturuar, ideja ka nisur para shumë vitesh nga nismëtari Gentian Doda dhe bashkëpunëtorët e tij ndërkombëtar, por në fund, me, si me thënë, rastësisht, arritëm në një pikë ku gjithë grupi u mblodh bashkë dhe nisëm të strukturoheshim. Dua t'ju falenderoj që keni menduar që të përfshini në këtë aktivitet, në këtë panel, përfaqësues nga një aktivitet i tillë si ky yni, artistik pra, duke qenë artiste, dhe duke u përpjekur të jetoj si artiste, mendoj që në këto kohë kjo luan një rol, në një kohë që është disi e vështirë në çdo nivel,
për artin. Kështu që ju falenderoj që e keni përfshirë artin në televizion në këtë aktivitet për lëvizjet sociale. Që t'i kthehem pyetjes tuaj, ne patëm një shfaqje Mirazhe të heshtura, për cilën ju po flisni, e cila ishte u shfaq me rastin e lançimit të organizatës suaj, të punës së kësaj organizate. Pyetja për narrativën mendoj që u përmend nga Gentiani. Nuk ka një narrativ kronologjike në kuptimin klasik të fjalës, por ka një të tillë në momentin që ndodh diçka dhe kur ka evolucion nga pika A në pikën B, ka narrativ, edhe pse nuk është e logjikshme, nuk është një ngjarje, një rrëfim, nuk është klasike. Nuk është se po themi një histori, nëse është ky kuptimi, por ne kalojmë nga njëra gjendje në gjendjen tjetër emocionale. Sigurisht të gjitha këto gjendje janë të lidhura me idenë kryesore, me temën kryesore që është kujtesa, që është kalimi i kohës. Por zgjedhja që të mos kemi narrativ nuk është rastësore. Kjo ishte për të mundësuar njerëzve që të krijoj narrativën e tyre, nëse duan, për të mundësuar atyre që të ndihen, jo të kuptuar do mos doshmërish, por disi më pak vetëm, ku shohen që diçka performohet para syve të tyre dhe të kenë mundësi të krijoj një lidhje me gjithçka që ndodh aty dhe të ndihen si pjesë e saj. Një aspekt shumë i rëndësishëm i procesit krijues dhe shfaqjes finale ishte që ne jemi përpjekur gjithmonë të mos themi shumë, të mos e themi të gjithën, le të themi, të mos themi 100%, por 99% në mënyrë që të mbetet 1% hapësir për publikun, në mënyrë që ai të ndjej ta tension, sikur le të themi po ju bëhet një pyetje, të ndihen më të përfshirë. Më të përfshirë se sa do t'i shindirë si kur ne t'ju kishim dhënë 100% idejnë tonë. Pra po flisnim për lëvizje, në mënyrën se si nisë një lëvizje kur nuk ka një ngjarje, një histori. Në fakt, lëvizjet nuk vinë nga këto. Ne mendojmë që ngjarjet, rëfimet vinë nga lëvizja. Pra, dhe ne shkojmë të ky element kaq parsor që është lëvizja që ka ekzistuar gjithmonë, do të ekzistojë gjithmonë nëse ka jetë. U eksperimentoni jo vetëm me lëvizjet, po dhe me organizimet. Si e organizoni komunitetin tuaj? Si, cila është ideja që ndron pas kësaj? Well, në fakt, është një pozitë pak e vështirë kur flet dhe përfaqëson një kolektiv, sepse kur flasim për kolektivin, ka shumë individualitete aty. Dhe duke qenë këtu dhe për të folur në emër të drejtorit artistik apo artistëve të tjerë të përfshirë aty, është një pozitë mjaft e vështirë. Por mendoj se ne jemi të organizuar, ne kemi një organizim, një strukturë organizative, kemi role të ndryshme, të cilat nuk janë paracaktuar, por çdo kush ka marrë rolin që i ka ardhur atyre, le të themi, në mënyrë pothuajse rastësore. Mënyra se si ndodhi edhe show që ndan performanca jone erdhi në mënyrë mjaft organike dhe të natyrshme. Nuk mora asnjë vendim për të marrë një vendim, por çdo pjesë e mozaikut shkoi në vendin e duhur dhe individet në kolektivin ton morën vendin e tyre, përmbushën rolin e tyre. Në rastin tim, unë isha një producente edhe një artiste, performuese. Nuk jam vetëm unë, është Fabrice, është Timo, është Gerti, jemi të gjithë të lidhur me
bashkëpunëtorët tanë ndërkombëtar dhe katër artistë të tjerë në fakt që janë të përfshirë në projektin në fjalë për nga aspekti artistik. Pra, mënyra se si ne jemi organizuar është mjaft fleksibël në kuptimin që çdo kush mund ta ndryshojë rolin kur ata munden apo kur kanë nevojë ta bëjnë këtë. Nuk jemi një kompani, nuk funksionojmë si kompani, nuk punojmë për një individ të caktuar, por është dikush që e inicion të gjithë këtë dhe është dikush që vendos të bëhet pjesë e vizionit. Dhe iniciusi, iniciatori është ai që i bën të gjitha këto përpjekjet bashkë. Dhe jemi shumë të lumtur që jemi pjesë e saj. Ivo, kohë të fundit ke formuar, inauguruar qendrën tënde kulturore, ku po ndodhin shumë gjëra në fakt, kështu ke klube të ndryshme tematike, evente të ndryshme kulturore, ke projekte për kopshtarinë për shembull, edhe për edhe ajo që po shohim ne në fakt është rezultat ajo që ka rezultuar nga një përvojë gjatë pune. Ivo, çfarë mund të më thuash për përvojën tënde? Faleminderit të gjithëve. Faleminderit shumë që më ftuat këtu. Dhe faleminderit për mendimet mjaft interesante dhe mjaft ngacmuese në fakt që na dhatë tre panelistët e parë, para folësit pra, ka shumë gjashmëri këtu, si tek Punkeri për shembull, është ata më të rinjt, është nga më të rinjt këtu në këtë lojën e madhe televizive sociale, dhe cila është qasja që kemi ne. Okay, kur ne nisëm 5 vite më parë këtë gjë, doli si projekt studentor në fakt, me idenë e transformimit të një vendeve publike, hapësirave publike, të cilit ishin praktisur në fakt, dhe ishin kthyer në vende plerash, dhe për të kthyer këto në hapësira komunitare, apo vend komunitar, kemi ardhur si grup nga Berlini dhe jemi takuar me shumë të rinj lokal nga skena kulturore, sociale dhe kishim qishte një projekt i cili u zhvillua kaq bukur dhe kaq mirë ku një grup i vogël prej nesh, 5 nga Shqipëria edhe nga Berlini, vendosëm që të vazhdonim dhe të ngrinim të bënim një projekt transformues më afatgjatë për të rikthyer dhe rivitalizuar hapësirat publike dhe qasje që kishim ne atëherë, ishte të dilim në rrugë dhe të dëgjonim, të udhtonim, të zbulonim dhe të dëgjonim narrativat ekzistuese të shqiptarve, vetë perceptimet e tyre dhe shumë nga ata individ nga komuniteti rural. Se qëllimi ynë këtu, apo atëherë, i qasje son, nuk ishte i përqendruar tek Tirana, në fakt. Ne kemi udhëtuar për në vende të ndryshme, rajone të ndryshme, udhëtime të ndryshme, për rreth një vit, pothuajse në të gjithë vendin, dhe kemi filluar të krijonim etapat tona, hidhim piketat tona, të takonim me komunitetet lokale, dhe atëherë ne nuk mendonim kurrë që do bënim një organizat e formalizuar. Por ishte më shumë një kolektiv, një grup të rinj të motivuar, dhe ku ajo që ne pas një viti projekti pilot, ne fillon të kishim pak vështirësi për gjetjen e fondeve, të partnerve, për të zbatuar, implementuar ide prototipe që kishim parashikuar për komunitetet lokale. Kemi shkuar në një pik ku në fakt kemi menduar që të formalizoheshim dhe pamat kështu gjithashtu nevojën për të lidhur me komunitetin e Tiranës, i cili në nivel kombëtar Tirana është në fakt qendra e njohurive se si mund të arrihen gjërat, si të përmbushen gjërat, se si të formulojmë nevojat tona apo si të përkufizojmë ato, dhe sigurisht është dhe qendra e
e burimeve materiale dhe e burimeve financiare. Kështu pra, ne arritëm një pikë ku menduam se duhet të formalizoheshim dhe të duhet të ktheheshim dhe të rinin në Tiranë, edhe sepse ne kishim ndronim të kishim të rikthenim, të rivitalizonim hapësirat publike për të eksperimentuar, për të parë mënyra të reja se si të jetonim së bashku apo të gjenerojmë njohuri apo të ndajmë të njohuri jashtë Tiranës. Ky ishte koncepti ynë i parë. Për momentin au duke pa mundur kjo dhe menduam të vendoseshim në Tiranë dhe kur po kërkonim një hapësirë gjatë pandemisë apo pas pandemisë vitin e kaluar, sa po jemi regjistruar një javë para mbylljes nga pandemia. Dhe ne u kthyem kështu në një vend ku së bashku me komunitetin e grupeve informale në Tiranë, të cilat janë kemi vetë organizuar veprimtari, evente, diskutime rreth temave të ndryshme. Dhe në vend që të kishim këtë vend pune, i cili ka qenë siç ka qenë dhe i kemi dal nga kjo si një hapësirë e pavarur, nuk do ta quaja qendër kulturore, sepse kam idenë se do të kufizoheshim shumë, do ta quaja më shumë si hapësirë sociale, mënyra se si ne kemi konceptuar që të zhvillohemi apo të kthehemi apo të transformohemi si hapësirë pa, pra nuk kemi narrativa të paracaktuara, si hapësirë ku çdo kush mund, një hapësirë ku çdo kush mund të gjejë mundësi për ta shfrytzuar, ku mund të shfrytëzohet kjo nga grupet mjedisore, LGBT, media, pra të gjithë këta mund të bëhen bashkë dhe mund të ketë lidhje dhe ndërlidhje, por kjo ndërlidhja e tillë është në fakt diçka që sikur zhvillohet për herë të parë dhe shpesh herë kjo kufizohet duke mos patur hapësirë, por ne vendosim dispozicion hapësirën tonë për këtë dhe përpiqemi që të rritemi kështu dhe të ruajmë këtë hapësirë që mund ta përdorin shumë grupime në mënyrë që të zhvillohemi së bashku, të krijojmë sinergjitë duhura dhe të eksperimentojmë mënyra të reja, alternative për ndërtimin, për krijimin e narrativave dhe të sistemeve të të menduarit, e kështu. Me qënë se je shumë eksperimentues dhe krijues, do doja të dija se çfarë formash të reja alternative të komunitarizimit dhe të financimit mbase po provoni apo po testoni. Ok, duket si pyetje mjaft teknike në fakt, mbase për të dhënë një kontekst para se të filloj të kthej përgjigje, pasi kemi udhëtuar si individ në gjithë vendin dhe mbasi jemi përpjekur që të kuptojmë nevojat e komunitetit, ne vitin që kaloi kemi nisur sigurisht duke udhëtuar sërish, duke vizituar grupe jo formale, organizata të vogla jashtë Tiranës, të cilat shpesh janë të padukshme. Dhe edhe për audiencën e Tiranës dhe publikun e Tiranës, ne gjithë jemi nga Tirana këtu, por në shumë qytete të vogla ka po aq të rinj, të dedikuar, të përkushtuar, të cilët përpiqen në rrethana dhe kontekste edhe më të vështira për të krijuar një hapësirë, për të mbështetur lëvizjet sociale, për të përkrahur komunitetet, për të ofruar diçka nga ata. Dhe vitin që kaloi, ne kemi vizituar organizatat bazë, këto organizatat bazë të kulturore dhe shoqërore në gjithë vendin, për të kuptuar, pra nivelin bazë, për kuptuar nevojët e tyre, nevojën për të lidhur, sepse nuk ka hapësirë ndërlidhje, pra edhe për organizatat e vogla si këto. Dhe këtë vit në qershor, ne kemi arritur që së bashku me 21 organizata bazë nga rajoni, 12 nga Shqipëria dhe
më pas disa miqtan nga Malizi, te Kosova e Serbia, për të krijuar konceptin ton, narrativën ton dhe mënyrën ton të të bërit i gjërave të eksperimentimit të asaj se si ne do donim të shkëmbenim jurit tona dhe burimet tona, si jo mënyrë alternative e financimit, po për të qenë të pavarur, të kemi logikën tonë, vjën tonë logike, dhe për të gjetur, të gjurmuar ato strategji donatore për projektet që kemi. Dhe kështu kemi dalë me një rjet network jo formal, i cili organizohet në formë qarkore, duke patur arkivën e dokumentave, dokumentacionit, të praktikave të ndryshme, aftësimeve dhe aftësive të ndryshme për të organizuar le të themi ndarjen e shkëmbimin e njohurive apo të praktikave dhe duke ndjekur logjikën e shkëmbimit të burimeve. Ne ajo që ne financojmë si individ apo në mënyrë të përbashkët, ne ajo që investojmë në aset nuk është vetëm për një organizatë, për një grup, por është e hapur për këdo, për të shfrytzuar nga kushdo. Faleminderit, Ivo. Po sa po vetëm sa po ka filluar, prandaj jemi vetëm në fazat e para. Faleminderit, Ivo. Lorin, Citizen Channel në fakt raporton shumë në lidhje me vrimdarit të ndryshme, lëvizet të ndryshme, protestat të ndryshme. Je observues apo pjesmarës i lëvizeve sociale? Dhe çfarë roli luan media në raportimin e lëvizeve sociale? Faleminderit Anja, faleminderit të gjithëve. Nuk do ta quaja, nuk do quhesha aktor, por si observues i angazhuar, i dedikuar. Media jon në fakt ndërtohet mbi një grup vlerash, të cilat ne mundohemi ti publikojmë në redaksit tona, në website, në webpage, në faqen tonë në web, që do të thotë që të shkojmë përtej objektivitetit, duke menduar kështu që nuk ka nevojë të jesh objektiv kur flitet për të drejtat e njeriut, kur flitet e çështjet e mjedisit, kur flitet për lirinë e shtypit. Pra mendoj se nuk jemi objektiv, nuk mund të jemi neutral, nuk mund të jemi të paanshëm. Si Citizen Channel është një grup gazetarësh të rinj, të angazhuar, të dedikuar, nuk kemi vetëm gazetar, pra nuk kemi statusin e gazetar, por jemi njerëz që përpiqemi të kontribuojmë në shoqërinë përmes punës tonë, veprimtarisë tonë dhe me angazhimin tonë në lëvizje të caktuara civile apo sociale apo aktivizim të tillë. Pra tek ne ndodh aktivizim i veçantë dhe duhet të raportojmë gjithashtu për lëvizjet sociale, të cilat shpesh janë nuk përfaqësohen siç duhet nga mediat tradicionale. Prandaj përpiqemi që të shkojmë në këto komunitetet lokale, super lokale dhe të flasim drejt për së drejti me njerëzit në mënyrë që të kemi një histori të pa filter. Pa të filter që i vendos media tradicionale apo tradicionaliste. Prandaj dhe produktet tona më shumë janë vizuale, dhe këtimi kemi këtë qasjen e të folurit drejt për së drejti me njerëzit, duke vendosur njerëzit që t'je në fokus dhe në qendër të historisë. Sigurisht për ta bërë këtë, kemi nevojë për një grup njerëzish të cilët punojnë në një mjedis freelance, pra ata të cilët janë profesionist, por gjithashtu vendosin dhe kontributin e tyre individual në lajmin që përgatisin. Duke thënë këtë, unë duhet të them që nuk kemi një redaksi që ka këtë administratën e madhe, pra nuk kemi burokraci për procesin e krijimit të lajmit, ka shumë individ, ka shumë kontribut individual që vijnë, kontributin individuale që vijnë nga vetë gazetarët. Unë mundohem që të editoj pak apo të redaktoj pak brendin për nga standardet e gazetarisë, por ne përpiqemi që të ndërtojmë këtë qasje, të shkojmë drejt tek njerëzit për të raportuar me ta, jo veç rreth tyre, duke zgjedhur që të plotësojmë kështu ato boshllëqet e midis medias dhe përfaqësimit publik. E di që ka
shumë grupe që nuk përfaqësohen, e di që nuk janë të papërfaqësuar, e di që nuk mund të mbuloj këdo dhe secilin prej tyre, dhe lufta me cilën ne përballemi është kjo, që të përpiqemi të gjejmë ato histori të cilat nuk arrin dot të dalin në median private apo kompanitë më të mëdha mediatike. Prandaj duhet menduar dhe interesi i biznesit kur flitet për interesa, kur flitet për interesa komerciale, kur flitet për mjedisin politik këtu, ne jemi mjaft kritik dhe bëjmë detyrën tonë si gazetar, duke thënë këtë, unë nuk po them që ne kemi këtë qasjen partizane të kauzave që paraqesim, por ne punojmë me përgjegjshmëri, kur kërkojmë informacion nga institucionet publike, jo gjithmonë kur kemi sukses, ato jo gjithmonë janë të gatshëm të kthejnë përgjigje, por meqense ne punojmë në një situatë të tillë ku ne kemi kohë në dispozicion, ne nuk po gjejmë lajmin e parë që të kalojë nga ne, por ne mundohemi të analizojmë dhe kohë të fundit kemi nisur një podcast si instrument për të folur me komunitetet dhe për të shpjeguar atyre se çfarë po ndodh rreth nesh. Pra çdo muaj, gazetarët nga redaksia arrin të gjejnë dhe identifikojnë një kauzë si prioritare dhe flasin me ata njerëz të cilët përfaqësojnë drejt për së drejti këtë kauzë. Pra ne mundohemi t'i heqim, t'i eliminojmë këto shtresat e përfaqësimit nga mediat e ekspertët dhe më pas te grupet e tjera që flasin për njerëzit gjithmonë dhe kështu vazhdon pafund. Ne mundohemi që t'i gjejmë historitë drejt nga njerëzit, dhe që pra vetë njerëzit i gjenerojnë historitë, dhe sigurisht që ne duke sjell këtë njohurinë dhe këtë informacion dhe duke krahasuar atë me atë që thonë institucionet publike si mënyrë për të rritur llogaridhënien dhe këtë llogaridhënien direkte, kur ne gazetarët jemi si ndërmjetës në gjithë të në proces. Mund të jap shembullin asaj që po ndodh këtu në Shqipëri, në Tiranë, kemi këtë procesin e shpronësimit të një lagjeje e cila po rindërtohet. Është një kjo zonë e madhe rezidenciale ku qeveria qendrore dhe ajo lokale kanë vendosur që të ndërtojnë dhe të përshpejtojnë pak të proces pas tërmetit, dhe në këto 3-4 javë të fundit kemi folur me njerëzit, kemi dokumentuar historitë e tyre, duke dokumentuar kështu se çfarë po humbasin ata. Se mbasi ata nuk humbasin nga ana materiale, por ato humbasin ndjenjën e komunitetit, humbasin shtëpitë që kanë ndërtuar dhe investimin që kanë kryer përgjatë gjithë jetës tyre, dhe duke u përpjekur kështu të kërkojmë institucioneve se pse kjo është kryer në një mënyrë kaq të nxituar dhe mënyrë të arbitrare, duke marrë vendime që jo gjithmonë merren në konsultim me njerëzit apo me grupet e interesit apo me profesionistët, edhe me atë që parashikon shteti së drejtës, ajo për cilën ne kemi rënë gjithë dakord si kuadër ligjor. Prandaj edhe për mua ky është qasja gazetareske. Pra nuk e di nëse unë ju përgjigja pyetjes si ngrita në fakt. Në fakt i përgjigjet pyetjes kur dërgohet mesazhi drejt që vjen mesazhi drejt nga njerëzit, do të isha interesuar te mesazhi se si i mblidhni këto njohurit lokale për të dërguar edhe për çuar pikërisht këtë mesazh. Pra nuk është vetëm një metod gazetareske, për shembull vitin e kaluar ne kemi punuar për 8 muaj për të bërë një raport veçanërisht me objektin që ka këtë vlerat tradicionale, të trashëgimisë që janë ndërtuar para 20 vitesh në Tiranë. Për ne është e dukshme, por për ata që na dëgjojnë dhe nuk kanë qenë këtu më parë, mund të ta ndjeni se si qyteti po ndryshon dhe po ndryshon shumë shpejt. Ne kemi shkuar, kemi trokitur në të gjitha dyert e vilave dhe kemi munduar të flasim me njerëzit. Nuk është gazetari, pra duhet të jesh observues, duhet të kalosh shumë kohë, nuk të jep 10 tituj bombastik në ditë, por të jep ato histori dhe atë mundësinë për të mbledhur këto memorjet kolektive, kujtimet kolektive për të folur me njerëzit, për të kuptuar se çfarë po ndodh kur flitet
për të gjetur përgjigjen e disa pyetjeve se cilët po përfitojnë nga ky ndryshim që është ndodh mjaft shpejt edhe që është mjaft i fortë ndaj njerëzve, pra cilat janë vlerat e komunitetit të trashëgimisë ku krahasohet me vlerën e investimit, të ndryshimit, se që njerëzit ndonjëherë në mënyrë mjaft agresive u kërkohet njerëzve që të shesin shtëpitë e tyre dhe të marrin paratë e tokës dhe të shkatrojnë kështu trashëgiminë për të ndërtuar një qytet të paqëndrueshëm duke dyndur një popullatën në qendër. Sigurisht që çmimet janë rritur dhe jemi përpjekur të kuptojmë se cili është impakti që do të ketë gjithë kjo tek ne. Nuk është vetëm qasje gazetareske, vizioni është i tillë, rrëfimi i historisë është i tillë, po ne këtë e bëjmë me një grup ekspertësh, arkitektësh, që ne vetë nuk e bënim dot, sepse kolegët e mi nuk janë arkitekt, unë nuk jam i tillë, dhe ne u mundon të kuptonin se si kjo qëndron nga këndështrimi diakronik, duke, pra, ku që zgjat në kohë, duke bërë këtë gazetarët, dhe çdo kush i përfshirë në këtë nism, ka kaluar shumë kohë duke folur me njerëzit. Dhe kjo është ajo ku ndodh edhe mbledhja e njohurive lokale. Duhet dalësh nga zyra, duhet të mos pyesësh për atë se çfarë po thonë partitë politike, por duhet të shkosh të flasësh me njerëzit. Faleminderit Lorin. Mendoj se kemi marrë informacion të duhur për mënyrën se si funksiononi, si operoni, si veproni. Sigurisht që në Tiranë mund të shikojmë edhe rezultatet e punës tuaj. Do të isha interesuar të shikoj, të dëgjoja nga ju se çfarë vështirësisht keni hasur ju. Ka kaluar një kohë gjatë në fakt edhe kemi bërë goxha rrugë, por mund ta ndaj në periudha kur flas për vështirësinë, për sa i përket sfidave dhe problemeve që kemi hasur. Kur nisëm në 2019-ën, vështirësia që kemi hasur ka qenë vetja jonë, frikrat që ne kishim dhe mënyrën se si të artikulonim dhe formulonim mesazhet tona pa përdorur, pa i vënë fytyrën tonë, pa i vendosur identitetin tonë, sepse kishim frikë për reagimin që do të kishte ndaj jetës tonë. Prandaj më mend që nga 2009-ta deri në 2012-ën, çdo gjë që kishim organizuar dhe kishim bërë, ka qenë mjaft e fshehtë, më së shumti veprimet u ishin kryer gjatë natës, siç e thash më parë. Mbaj mend veten time, që jepja intervist me emër tjetër, isha shumë e kujdesshme që mos identifikohesha. Mbaj mend që nuk kemi patur hapësirën e duhur, dhe si sa dhe Igor, pasja një hapësire ishte mjaft e vështirë në atë kohë, se ku mund të organizoheshe, apo ku mund të krye dhe zhvilloje dhe primtari. Për shembull, për 2 vite, ne na është dashur të gjenim vendin dhe të na jepni hapësira nga grup feminist, dhe këtu dhe ndërlidhja ishte mjaft e rëndësishme dhe ndërtimi i aleancave në gjithë këto vite. Dhe pas kësaj, nga 2012-ta, kur ne kemi patur edhe paradën e parë dhe kur lëvizja nisi të bëhej më publike në media, ne filluam që të përballeshim me egzotizimin e kauzës. Tani që ne jemi pjesë e diskursit publik, media po na portretizonte si majmun, si këto krijesa të cilat janë interesante, por ndonjëherë janë interesante, ndonjëherë janë të neveritshme, ndonjëherë janë të vështira për të kuptuar. Prandaj dhe ishte shumë e vështirë për ne që ta ndryshonim këtë mentalitet, që të ndryshonim gjuhën dhe termat me cilat na referoje media, për ta edukuar median, për t'i bërë të kuptonim që nuk mund na quanin pederas, por duhet të përdornin terma si LGBT-ja, pra terminologjinë e duhur, ta tregonin historinë
ato në mënyrë të tillë që nuk stigmatizonte, që nuk përforconte stereotipizimin, gjë që tashmë ndodhej rëndom, hasë rëndom në publikun e gjerë, por në fakt ato duhet të ndryshonin narrativën. Pra edhe kjo për këtë na u desh shumë kohë për të parë ndryshimin. Dhe në eventet e fundit që kanë ndodhur në Shqipëri me lëvizjen, nuk është se media ka ndryshuar, sepse po bien edhe po kryen, po bën të njëjtat gabime që ka bërë më parë. Ne kemi patur shumë probleme me marrëdhënien që kishim institucione të ndryshme. Kur kam nisur në fillim, kemi patur shumë qasje dhe politika homofob, të cilët në mënyrë publike bënin deklarata kundër nesh, na është dashur të reagojmë në ato vite dhe t'i bënim ata të kuptonin që këto lloj komentesh nuk janë më të pranueshme, sepse ka një komunitet, ka një reagim të komunitetit ndaj kësaj lloj sjellje. Kur vjen puna tek puna me ministrit apo me institucione të tjera, për ne ishim inexistent për ta, dhe duhet gjeni mënyra se si të komunikoni me ta, dhe ky është momenti në fakt ku komuniteti ndërkombëtar në fakt shërbeu si një urlidhse midis lëvizjes sonë, nevojave tona dhe institucioneve tona shtetërore, sepse përsa kohë ishim të padukshëm për ta, ishte në fakt mjaft luftë të vështirë për të cilën na u desh shumë vite të vendosnim një komunikim një komunikim të mirë me institucionet tona. Tani, lëvizja pas gjithë këtyre sfidave, arriti në një moment ku për herë të parë, ne na u desh të përballeshim me një reagim ku është parë edhe në vende të tjera, si Amerika, Polonia, Hungaria, le themi kjo përplasje midis kundër këtyre lëvizjeve në LGBT se tjerë organizoheshin duke shprehur mesazhe të artikuluara kundër komunitetit ton. Kemi parë gjithashtu çfarë ka ndodhur me fen, me organizimet kundër komunitetit që duke qenë shumë vokal në media, kanë mjetet financiare për të organizuar gjithashtu kundër këtij komuniteti në vend. Ne shohim që media nuk është më aleat dhe për këtë arsye na nevojiten mediume si këto i Lorinit, pasi mendoj që media tani më e ka humbur këtë mision të edukimit, dhënjes informacionit njerëzve, pra, por dhe le të themi në një farë mënyrë kjo ka çuar në një lloj ndarje midis njerëzve dhe komuniteteve. Nuk e kemi patur këtë sfidë më herët, më parë, por tani po e ndjejmë dhe në një farë mënyrë po e bëm punën tonë më të vështirë. Pasi siç e dini, media është tejet e rëndësishme kur vjen puna tek ndryshimi i mendimit dhe zemrës së njerëzve. E kemi parë këtë gjë të ndodhë në të shkuarën, e për këtë arsye na mungon aktualisht, e kjo është tejet sfiduese për punën time si aktiviste, por edhe për vetë lëvizjen, mendoj. Një sfidë tjetër do të thosha, lidhet me faktin që shumë lëvizje dhe nisma të cilat kemi janë shumë të paqëndrueshme nga ana financiare dhe kjo është kryesisht rezultati faktit që organizatat në Shqipëri dhe lëvizjet kryesisht mbështeten nga komuniteti ndërkombëtar, por jo nga shteti. E shumë herë kur shteti i mbështet ata, e bën këtë për të blerë heshtjen e tyre, dhe ndonjëherë nuk është as mundësi, le themi, sigurimi i parave nga shteti, sepse pastaj është e pamundur të flasësh kur ata nuk i bëjnë gjërat në mënyrën e duhur. Ndaj mendoj pra që këto janë disa nga sfidat që të paktën lëvizja LGBT po has aktualisht në Shqipëri. Mos ja fut kohët e bërë.
Pra ju përmendët komunitetin ndërkombëtar si mbështetës të lëvizjes tuaj, sigurisht në fondacionin tonë, ne jemi të interesuar në rolin e aktorëve ndërkombëtar dhe komunitetit. Pra, do doja të dija se si ndërveprojnë me lëvizjet e reja sociale në Shqipëri këto komunitete. Mund të flas nga përvoja ime dhe mund të them që të paktën për lëvizjen LGBT në Shqipëri, komuniteti ndërkombëtar ka qenë, do thosha, një pikë kyçe, thelbësore, mbështetjeje. Ka nisur me gjëra shumë praktike, për shembull të na ndihmojnë të komunikojmë me qeverinë tonë, për shembull. Që japi mundësinë lëvizje, ju kanë dhënë mundësinë lëvizjeve organizatave për një hapësirë ku mund të mblidhen. Për shembull, falë ndihmës nga Suedia, ne kemi qendrën e parë komunitare të krijuar që në vitin 2011, po të kishim pritur për shtetin, ndoshta nuk do ta kishim as tani. Gjithashtu mbështetje për kauzën tonë ka qenë shumë e fortë sa i takon avokimit, lobimit për përmirësimin e legjislacionit. Kemi parë që shumë ligje që janë miratuar, ligji antidiskriminimit, për shembull, nuk do të kishte ndodhur po të mos ishte për qëllime të integrimit në Bashkimin Evropian. Por sidoqoftë, mendoj që ka disa gjëra që komuniteti ndërkombëtar duhet i mësojë. Për shembull, një nga këto gjëra është që ndonjëherë ata nuk mund të imponojnë modelet e tyre në vend pa e njohur kontekstin e vendit. Pra është tejet e rëndësishme që kur kanë dëshirë të ndihmojnë, të dëgjojnë gjithashtu nevojat, historitë e njerëzve që duan të ndihmojnë. Sepse projektet që bëjnë apo mbështetja që do t'japin do t'jetë më e dobishme për komunitetet në këtë mënyrë. Dhe një nga sfidat gjithashtu është që shumë donatorë ndërkombëtar janë temase të përqendruar tek avokimi dhe lobimi, e kur vjen puna tek organizimi, për shembull kur duhet të punojnë në zona të largëta, të thella, edhe këtu përqendrohen më shumë tek ofrimi i shërbimeve, sepse Shqipëria nuk është një vend ku shteti e ofron këtë lloj shërbimi, kështu që shpeshherë organizatat luajnë rolin e qeverisë dhe të institucioneve. Pra, do të ishte shumë e rëndësishme që të mendonin së pari mbështetje të lëvizjeve bazë, aktivistëve në bazë, të cilët ndoshta nuk janë shumë të mirë vendosur dhe nuk kanë sistemin burokratik funksional, por në fund të fundit janë ata njerëzit që do të sjellin ndryshimin, ndaj duhet ju jepet mundësia për mbështetje këtyre njerëzve, si edhe njerëzve të cilët duan të japin shërbime që duken, le themi paketa me ushqime, medikamente, ndoshta këto nuk konsiderohen të vlefshme në nivel ndërkombëtar, por për komunitete të vogla janë shumë të vlefshme, sepse nëse je i vogël dhe nuk je i fuqizuar dhe shkon të flesh me stomakun me barkun mbosh në darkë, kjo është shpreha që përdorim në Shqipëri, nuk do të mendosh për lëvizje sociale, por do të mendosh se si të mbijetosh. Dhe shumë njerëz në këtë pikë janë në le të themi në fazë, në gjendje mbijetese. Prandaj duhet mendojmë se si ti fuqizojmë në mënyrë që ata të të mendojnë për ndryshimin. Okej, okay, tani sikur e humba pak, por mendoj që kjo ishte ideja e asaj që doja të thosha. Faleminderit. Më pështes gjithë shka që sa Gjeni, sepse ajo fletë jo vetëm për lëvizjen LGBT, por për organizatat bazë në përgjithsi. Roli i ndërkombëtarve dhe në pikë vështrimin tim pra lidhet me sfida, një sfidë pa dyshim, është që ka shumë pak mënyra për të krijuar kapacitete kyçe institucionale sa i takon mbledhjes së dijeve, njohurive dhe kohës, pasjes së kohës.
është punë me orar të plot, pra të organizosh një lëvizje sociale, dhe në fund ditës, gjithë ata që merren me këtë punë duhet edhe të hanë, të kenë të ardhura. Të gjithë janë vazhdimisht në një gjendje emergjence apo urgjence, siç e tha edhe Jenny, kryesisht janë mundësi financimesh nga jashtë, janë donator të huaj, edhe për ata që ofrojnë apo duan të ofrojnë shërbime sociale. Pra janë edhe jashtë Tiranës, pra në një farë mënyre kanë vështirësi, duke qenë që përballen me probleme financiare, kanë vështirësi kur vjen puna tek arritja e rezultateve. Nuk ka rëndësi nëse e informal apo formal. Dhe ka shumë pak hapësirë për të bërë një hap pas, për të reflektuar, për të marrë kohë, për të dëgjuar dhe për të kuptuar se çfarë mendon komuniteti, njerëzit për cilët ti po bën diçka, çfarë mendojnë ata për këtë. Është e rëndësishme të dëgjojmë zërin e tyre dhe mendimet e tyre, të rishikojmë planin, të ndërveprojmë. Është paradoksale. Në një anë flitet në gjithë mënyrat biznesi i ri, mënyra të reja të të bërit biznes, organizatat jo qeveritare, metodat pjesëmarrëse, organizatat bazë duhet të jenë të orientuara nga komuniteti, duhet të jenë gjithë përfshirëse, gjatë gjithë kohës pra, dhe le të themi e rrisim tavanin, le të themi dhe ata që dhe ajo që shohim është që në fakt shohim rrallë kuadre përfshirëse dhe hapësir apo mjedis pra ku dëgjohet mendimi i organizatave bazë dhe ku mund të kontribuohet për formësimin e mënyrave të reja të punës së bashku në nivel vendor, kombëtar apo ndërkombëtar. Që të flasë për ne, duke patur parasysh 3 vite pune informale, deri në konkluzionin që u bëm organizat, nuk do të kishte ndodhur pra, pa ndikimin ndërkombëtar, pa qenë të mbështetur nga rrjetet, komunitetet kulturore dhe civile, apo organizata, fondacione më të mëdha, shoqata më të mëdha, që ofrojnë mbështetje. Dhe pjesa financiare, do thosha, është një komponent, një element përbërës i vogël i mbështetjes së tyre. Për ne, në fakt, mbështetja më e fort ka qenë të mësojmë nga bashkëmoshatarët, le të themi, të kemi akses në informacion, të na ftojnë, sepse ne jemi ata që sisi marrim dijen për të shkëmbyer përvoja, për le të themi edhe për të mbajtur veshët hapur, edhe për të patur le të themi platforma ku njerëzit mbiden së bashku, organizata mbiden së bashku dhe kuptojnë se ç'ndodh në terren. Ndihemi shumë të rënjosur në këtë kuptim në nivel rajonal apo komunitet të organizatave bazë, dhe kjo ka qenë shumë e vlefshme për ne, është diçka që përpiqemi ta kuptojmë edhe të eksperimentojmë me mënyrën se si t'i hapim këto dyer edhe më shumë në Shqipëri, sepse ekzistojnë shumë mundësi, të cilat jo shumë kush i di, sepse organizatat bazë mund të le të themi hulumtojnë nëse ka barriera gjuhësore ose nëse ekziston një lloj distance, një lloj hendeku midis agjendës së tyre në nivel vendor dhe agjendës së donatorit apo ndërkombëtar, sigurisht varfëria, aksesi në edukim, arsim. Gjithashtu dhe ky është një diskurs global, ashtu si dhe rasti i LGBT-ve. Por Shqipëria, le të themi rrallëherë konsiderohet si një shoqëri në nevojë të kësaj, ka një botë të zhvilluar, kështu quhet, është edhe bota globi, dhe Ballkani është diku i pavendosur diku në mënyrë dominuese në diskurse.
Falemderit. Ju falenderoj gjithëve ju për mendimet interesante, komentet, ngjarjet. Në fakt koha po ecën shpejt dhe ofrua mundësinë që të prisim edhe pyetje pra. Do doja nëse kemi dikë nga publiku që ka pyetje, tani është koha për t'i bërë atë. Ju lutem përdorni mikrofonin në mënyrë që të dëgjoheni edhe në platformën Zoom. Po fillua me problemet, mund të edhe të mbetemi këtu gjatë gjithë natës. Mirë mbrëma të gjithëve. Dua të pyes sa i takon mbështetjes ndërkombëtare. Çfarë kërkojnë ata në kthim? Kur ofrojnë të mbështetje për gjithë këto lëvizje, a është diçka për lëvizjet apo ekziston diçka tjetër pas kësaj oferte për ndihmë? Qofshin ato lëvizje sociale, çdo gjë. Pa mikrofon nuk dëgjohet. Kërkojmë ndjes. Well, you have to ask them. Po i përgjigjem mund, sepse shpesherë e dëgjojmë të pytje. Kjo më sjell në mend një ngjarje nga puna në terren. Po monitoronim botën e egër në një zonë në jug të në pjesën lindore të Shqipërisë dhe po merreshim me disa pajisje fotografike automatike të cilat të cilat aktivizohen kur kalon një kafsh përpara dhe nëpërmjet këtyre po përpiqeshim që të fotografonim specjet në rrezik të cilat ndodhen ende në Shqipëri, që është rrëqebulli në Ballkan dhe vetëm pak prej tyre kanë mbijetuar dhe u përpoqëm ta bënim këtë në parkun që përmenda më herët, Shebenikia Blanic dhe po flisnim me disa nga komuniteti lokal aty, duke i sqaruar që do t'i vendosim në përmale, nëse i shihni në, dhe themi shtigje, në mal, mos i prekni, se jam për kafshët, nuk jam për ju, të gjithë ishin shumë të interesuar, ishte diçka që askush nuk e kishte parë apo dëgjuar më parë, ishte le themi diçka që zbatoi për herë të parë në Shqipëri, një qasje e re, e në fund më kujtohet që ishte një djalë, një zotëri që menduam që ishte vërtet le të themi i qartë për ato që ne po bënim, pastaj ai pyeti, po ai tha dhe pyetja që bëri ai ishte sa thellë shkojnë ato kamera. Dhe ne i thamë që nuk shohin në thellësi, por shohin horizontalisht, kanë sensor që aktivizohen kur kalon kafsha para kameras dhe kamera bën një foto. Aparati, po sa thellë shkon për arin, sa thellë në tokë, a i mendoj që ne kishim dalë për të kërkuar flori dhe nuk e besonte absolutisht që ne po bënim përpjekje si njerëz që ishim miqësor ndaj mjedisit, ndaj kafshëve që kishim bërë përpjekje që të shkonim nga Shqipëria në rrugë të këqija, të shpenzonim ditë atje për të instaluar këto pajisje, për të shërbyer këtyre kafshëve, për të dokumentuar ato. Edhe ai tha, ne s'kemi asgjë për të ngrënë këtu dhe ju po më thoni që keni ardhur që t'ju bëni shërbim kësaj specie, nuk ka mundësi keni ardhur këtu që të gjeni ar, kështu që na e thuaj të vërtetën. Pra, kjo është ajo që na hapi sytë dhe i thamë me vete që okej, duhet bëjmë një hap pas edhe të kuptojmë cilat janë nevojat. Kështu që po, ndonjëherë motivimi është shumë i sinqert, nuk ka asgjë tjetër pas ofrimit të ndihmës. Ata duan që trashëgimia kulturore që është këtu, që është shumë unike për gjithë Evropën, të ruhet për gjenerata të tëra, sidomos vendet në Evropën qendrore dhe perëndimore, nëpërmjet industrializimit masiv që ka ndodhur në vitet 80, 90, 90 shekulli 20. Ata
fshin, shkatëruan gjithë natyrën tuaj, se nëse shenë në Evropën perëndimore një pyll, ato janë kryesisht artificial. Në Shqipëri i kemi natural dhe nuk kemi aq krenar sa do duhet ishim për to. Pra, ekziston një ndjesi nostalgjie edhe në nërmjet komunitetin ndërkombëtar për të ruajtur çka kemi këtu, sepse ajo që shohin këtu është diçka që ata e kanë humbur kohë më parë, ndaj duhet jemi shumë krenar dhe duhet ta ruajmë dhe sipas përvojës sime objektivi është tërësisht i sinqert, ata duan të na ndihmojnë të mbrojmë diçka tërësisht unike që ata do duan ta shohin të ruhet e mirë mbahet për gjenerata të tëra më pas. Ju faleminderit. Keni ndonjë pyetje tjetër? Përndryshe kemi pyetje interesante edhe nga ata që na ndjekin në Zoom, kështu që po i lexoj tani. Jam interesuar të di se si Rinia në Shqipëri angazhohet në çështje të ndryshme sociale që i trajton aktivizimi juaj. A është Rinia në Shqipëri e motivuar që të qëndrojë në Shqipëri dhe të kontribuojë në ndryshimet shoqërore? Është një pyetje e vështirë, nuk mund të flas për gjithë Rininë, por mund të them që për mua kjo është një nga momentet më të rëndësishme të historisë të shqiptare, sepse ne shohim shumë të rinj që jetojnë dhe po shikojmë edhe të rinj që organizohen dhe kuptojnë dhe pushtetin të cilën kanë ato. Dhe nevojën që ëndrat e tyre të realizohen. E shoh për shembull Gresa është këtu. E shoh tek lëvizjet feministe, shikoj këtë valën e re të feminizmit në Shqipëri, e cila është mjaft frymëzuese. Edhe unë personalisht jam frymëzuar nga këto 2-3 vitet e fundit, edhe po organizohet në mënyrë kaq inteligjente, në mënyrë kaq krijuese. Dhe e shoh tek epokë e re e aktivistëve LGBT dhe nuk arrit do ta besoj se sa më shumë krijues se sa ne janë, se sa kurajoz janë, se sa krahasuar me gjeneratën e parë, edhe se sa të motivuar janë për të luftuar për të drejtat e tyre. E shoh tek lëvizjet mjedisore me të rinj që angazhohen gjithmonë më shumë duke promovuar stile të ndryshme, të cilat janë më të orientuara për nga mjedisi, e shikoj tek artistët e rinj, se sa të talentuar janë, se sa luftojnë në fakt për të gjetur burimet në një vend ku nuk pranohen dhe sjellin kështu këto vepra artistike të ngritura me shumë pak para, me pak mbështetje nga shteti dhe shoh kështu njerëz si Lorini të cilët edukojnë median tradicionaliste duke sjell kështu modele të reja mediash. Nuk e di, shoh diçka ose mbase jam vetëm unë që shikoj këtë, por shoh diçka që lëviz në vend dhe mendoj se mbase ne nuk i shikojmë dot frytet dhe rezultate tani, por e ndjej edhe në gjendjen në trupin tim, në qenien time, gjej, arrit ta dalloj energjinë. Ajo që është ndryshe nga si ka qenë lëvizja më parë, është se ne jemi duke ndërvepruar me njëri tjetrin, nuk është siç ishte më parë, kur secili ishte në bastionin e vet. Nëse je aktiviste LGBT-je, asnjë nuk do të vijë dhe të bashkëpunoj me ty sepse do kishin frikë, sepse mund të identifikoheshin me ty. Dhe gjithashtu te shteti, po bën gjithë të propagandë, të cilë ku ka një hierarki të drejtash të njeriut, media po bën një propagandë, ku ka një hierarki të drejtash të njeriut, por ajo që i përrezi i ri, i aktivistë po kupton, është se nuk ka një hierarki kur flitet për drejtat e njeriut. Të gjitha drejtat e njeriut janë të rëndësishme, janë vitale, janë jetësore, për një shoqëri të drejtë, të barabartë, demokratike. E shikoj ndërlidhjen që po ndodh mes grupeve të reja, grupeve të rinjve, dhe mendoj se ky është sekreti dhe çelësi për ndryshimin që do të vijë në këtë vend. Nëse mund të shtoj këtu, meqense përmendet artistët e rinj dhe më duk vetja sikur më thirrë në kaos, mund të flas nga një këndvështrim mjaft personal si një artiste e re që jetoj në Shqipëri dhe deri pak para ko pak
kohësh kisha ndërmend të largohesha dhe të gjeja një vend më të mirë për të jetuar dhe për të bërë artin tim dhe të jetuar, për të jetuar me artin tim dhe të kisha mundësi të gjendje të jetoj me artin tim. Sepse këtu është mjaft e vështirë të jetosh me artin që bën, sepse nuk mendoj, nuk ka artist freelance, sepse të gjithë do të duhet të punsojnë diku në mënyrë që të mbijetojnë dhe kjo na çon sërish tek fakti ku stomaku bashku përmende, të cilën nuk i lejon njerëzit që të fillojnë të mendojnë për lëvizje sociale, por as nuk i mundson të menduarit për artin. Kjo është një çështje mjaft e vështirë në fakt ku flitet për komunitetin e artistëve në Shqipëri. Është shumë e vështirë sepse nuk ka një komunitet artistësh fatkeqësisht. Kemi 40 persona në listë për t'i ftuar në një veprimtari tonën dhe vetëm 4 prej tyre u erdhën. Nuk ka kuriozitet, ato nuk duan të dinë se çfarë po ndodh në anën tjetër të rrugës ku ka njerëz që po mblidhen dhe po bëhen bashkë. Fatkeqësisht po ka në fakt ka një energji pozitive, por vjen si fluck, është një fluck këtu, një fluck atje, dhe e më duket mjaft e vështirë që ti bëjmë këto fluska të bëhem bashk, për të krijuar një fluck të madhe, le të themi kështu. Po jo që më qakizi, nuk është e pa mundur në fakt. Personalisht, deri sa erdhi kjo ideja e kolektivit nga Gjentiani që erdhi është shpëtimi që erdhi nga jashtë, sepse ai nuk jeton në Shqipëri, ai vjen dhe bën diçka në Shqipëri, sepse ne këtu presim që të na vi shpëtimi nga jashtë, edhe projektet they are fine. Kemi bërë këtu në fakt janë të financuara nga organizata ndërkombëtare, dhe asnjë prej tyre nuk është të financuar nga shteti. Dhe kjo është diçka të cilën e ndjejmë të gjithë këtu dhe bijem dakord të gjithë në lidhje me këtë. Nuk e di për se çfar presin këto organizata ndërkombëtare, por nëse nuk ke mbështetjen e institucioneve të tua lokale, atëherë ti je duke parë organizata ndërkombëtare sikur janë zoti edhe vinë edhe sjellin këto zgjidhje përfundimtare dhe këto zgjidhje shpëtuese, shpëtimtare. Mendoj se ekziston mundësia për që të rinj të bëhen bashkë. Kjo vetëm të rinj, s'ka pse të jenë vetëm të rinjtë, edhe ata më të moshuarit, nuk është se janë vetëm të rinj në botë. Kemi nevojë për përvojën e atyre më të mëdhenjve në moshë, duam energjinë edhe të rinjve gjithashtu. Në kolektivin tonë ne kemi një sinergji të shkëlqyer midis personave të cilët kanë më shumë përvojë, 20-25 vite eksperiencë, dhe personave si unë, ku unë jam më e reja në moshë, dhe të tjerëve që janë moshatarë. Mendoj se këto e sinergjia mjaft e rëndësishme, është një mjet mjaft i rëndësishëm ky për të në mënyrë që të krijohen, në mënyrë ta tillë që të zhvillohen, të zhvillojnë çdo ide që mund të shfaqet, çdo koncept artistik, çdo lëvizje aktivistësh. Dhe do të gjithashtu të thosha diçka kur përmende kohën, si lëvizjet sociale kanë nevojë për kohë, por edhe krijimet artistike kanë nevojë për kohë. Dhe një nga arsyet kryesore, sepse ideja e kolektivit ju erdhi artistëve që janë përfshirë me Gjentianin, Dimon dhe të tjerë të cilët janë në treg prej vitesh tashmë dhe po punojnë me institucione të mëdha ndërkombëtare, por ata kanë kuptuar se në këto institucione të mëdha ndërkombëtare nuk ka kohë. Nuk ka kohë për të krijuar, nuk mund të krijosh në një periudhë 3 javore, 4 javore, nuk mund të krijosh nëse të transformoj në një makineri që ti jesh të super të bësh prodhime të një pas njëshme dhe të shpeshta. Çdo gjë ka nevojë për kohë dhe ka nevojë për disponim dhe përqendrim mendor në mënyrë që të jetë në cilësinë e dur. Dhe në fund ne do donim që të kishim një jetë cilësore, një jetë një komunitet cilësor, një produkt cilësor. Pse jo? Okej. Okay. Mendoj se
thash mjaftueshëm. Okej, okay, është një pyetje tjetër për Aleksandrin. Shumë interes ajo që shpjegoi Aleksandri se si komunitetet lokale ndikohen dhe impaktohen nga ndërtimi i aeroportit ndërkombëtar, si mund të solidarizohen njerëzit nga Gjermania në lidhje me këtë projekt. Okej, në fakt çështja e aeroportit është një problem mjaft i madh. Edhe një temë mjaft e nxehtë në këtë moment. Kryeministri ka deklaruar se ndërtimi do të nisë në 28 nëntor dhe ne jemi në datën 17 sot. Dhe është e habitshme në fakt të dëgjosh edhe të kuptosh se qysh prej asnjë prej, meqense asnjë prej procedurave që duhet të në cilat duhet të kaloj procesi, jo vetëm nga këndvështrimi mjedisor, po nga i kontraktual, nga i ligjor, asnjë prej këtyre procedurave nuk është ndjekur dhe çdo gjë është nxituar aq shpejt dhe aq ekstremisht. Edhe pse komunitetet lokale dhe ambientalistët kanë qenë një zë mjaft i fuqishëm për faktin që ne nuk mund ta ndërtojmë një aeroport në zonat e mbrojtura. Duke ndërtuar një aeroport të tillë në zonat e mbrojtura, fillon të shkatrojë të gjithë fushat, është precedent për prishjen e zonave të mbrojtura në gjithë vendin. Nëse e bëjnë me kaq lehtësi, nëse e bëjnë me këtë në ditën e diellit, në fakt mund të fillojnë të prishin në të gjitha zonat e mbrojtura, sepse kjo i jep të drejtën atyre që të ndërtojnë rezorte në gatishull të Karaburunit. Pasnesër do të vi dikush tjetër edhe të thotë që unë do ndërtoj një fabrik diku brenda në zonat e mbrojtura. Pra çdo gjë mund të ndodhë, nëse ndodh aeroporti në mes të zonës së mbrojtur, kam idejën që do të gjithçka. Pra mund të ndodhë gjithçka. Prandaj e them që është shumë e rëndësishme që të angazhohemi sa më fort jetë mundur në këto synime objektiva, sepse këto personifikojnë një nga shembujt kyç se si zhvillimi, politikat e gabuara të zhvillimit mund të ndikojnë mjedisin dhe komunitetet lokale. Kemi patur në fakt mbështetje të fantastike nga komuniteti ndërkombëtar. Kemi patur mbështetje nga disa ambasada me bazë këtu në Tiranë, mbështetje për kauzën tonë, kemi patur mbështetje nga delegacioni europian, kemi patur mbështetjen e shumë organizatave ndërkombëtare. Dhe kohët e fundit në 2021 në progres raportin e Bashkimit Evropian për Shqipërinë, në mënyrë shprehmisht aty është përmendur që Komisioni Evropian pra ka deklaruar shprehmisht që ndërtimi i aeroportit në zonat e mbrojtura ka shkel ligjin dhe ata asnjëherë nuk kanë qenë kaq të qartë dhe kaq të hapur. Gjithmonë përdorin gjuhët demokratike, gjuhët politikisht korrekte, por në këtë rast kanë qenë shumë të qartë kur kanë thënë që ndërtimi i aeroportit do të shkel ligjin e stacionit dhe konventa ndërkombëtare. Ajo që mund të bëjnë qytetarë gjerman apo në vende të tjera në lidhje me këto? Oh, okay. Ata kanë përfaqësuesit e tyre në qeveri, kanë përfaqësues në Parlamentin Evropian, ku mund t'i adresojnë dhe informojnë në lidhje me këtë çështje dhe të u thonë që kjo po ndodh në Shqipëri, në mënyrë që kjo të ngrejë presionin, të rris presionin e ndërkombëtar ndaj qeverisë në mënyrë që të mos bëhet ky gabim. Sigurisht, siç edhe kanë përmendur shumë nga ne këtu, ne si organizatë po punojmë në kushte financiare mjaft të vështira dhe u përmend gjithashtu që qeveria nuk na mbështet. Unë besoj se është mirë që në fakt nuk marrin mbështetjen e qeverisë, sepse unë nuk do doja të kisha varësi financiare nga qeveria. Kam parë shumë raste kur organizatat mbështeten nga qeveria dhe i gjithë misioni i tyre transformohet dhe shformohet dhe kjo është gjë e gabuar. Ndihma financiare nga ndërkombëtarët është gjithmonë e mirëpritur si një mjet që mund ta ndihmoj që të dalim dhe të luftojmë tonë këto beteja, të cilat nuk janë as pak të thjeshta. Faleminderit, do të bëj edhe një pyetje tjetër që mund të jetë pak e vështirë. Në fakt, përgjigja në fakt ka nevojë për pak fantazi dhe kryeshmëri. Mund t'na jepni
një se si e shikoni ju shoqërinë civile shqiptare në 20 ditët e ardhshme në lidhje me aderimin në Bashkimin Evropian? Pra si e imagjinoni shoqërinë civile në të ardhmen? Po e marrun këtë përgjigje në kësaj pyetje. Do jap nga këndvështrimi i medias kur flitet për atë se si sektori ka ndryshuar në këto vitet e fundit, e kanë përvjetuar vetë si gazetar i ri, edhe shoh peizazhi ka ndryshuar shumë dhe është bërë më dinamik në 4-5 vitet e fundit, ka alternativa të tjera, ka nisma të tjera, kur flitet për gazetari investigative, gjëra që nuk kanë ndodhur më parë, dhe kjo ka ndodhur falë mbështetjes ndërkombëtare, por gjithashtu duhet jemi të mirënjohës për energjinë tonë, të energjinë që kemi vënë në dispozicion për të krijuar dhe diversifikuar këtë ambientin tonë. Sigurisht, vazhdon të jeti polarizuar, si kur thuhet edhe dihet tashmë që janë 4 familje që kontrollojnë ato që ne shikojmë në televizion. E di që në televizor, e di që ndahemi në përkras të Partisë Socialiste dhe të opozitës, por kur flitet për atë se si kjo do të ndryshoj apo si do të bëhet kjo, si do të transformohet kjo, këtu po flas për sektorin e medias, jo të gjitha, jo gjithë shoqëria, nuk po flas për gjithë peizazhin e shoqërisë civile, sepse un jam pjesë e jam pjesë e shoqërisë, lëvizjes shoqërisë civile, por nga këndvështrimi i medias, mbas aderimit në Bashkimin Evropian, do të na ndihmojë që ta rregullojmë këtë mjedis, siç tha dhe Gjeni. Media ndonjëherë është e parregulluar, është jo etike dhe shërben si armë, si instrument kundër një grupi të marginalizuar, por ndonjëherë u vlen edhe individëve të caktuara apo është duke mbrojtur kështu interesat e kompanive të ndryshme, duke ardhur kështu kundër interesave të publikut të gjerë. Pra ajo që ne duhet të bëjmë është të riorganizojmë të gjithën, të riorganizojmë të gjitha rregullat në sektor, kur flitet për atë që të jemi më të përgjegjshëm, të jemi më etik, duke u përpjekur të japim idenë, mesazhin medias tradicionaliste që ju jeni përgjegjës sepse ju transmetoni në frekuencat publike dhe duhet jeni më të përgjegjshëm mbi atë që ju hidhni në televizion dhe duhet na jepni diçka mbrapsht, jo vetëm kur flitet për argëtimin, por gjithashtu kur flitet për brendin edukuese, për gjithë këto elementë të cilët e bëjnë median të jetë media. Dhe si mund ta bëjmë ne këto? Ne këto mund ta bëjmë duke sigurisht, duke u përshtatur me mënyrën se si Bashkimi Evropian rregullon median. Nuk është mase mënyra e mirë, por është një mënyrë të cilën ne mund ta kemi si shembull. Është për të forcuar autoritetin e rregullator të medias, sigurisht që ky mos jetë në varësinë e qeverisë dhe parlamentit, por të varet nga vetë gazetarët. Edhe në këtë mënyrë ne mund të ndërtojmë një rjet më të fuqishëm gazetarësh, një union më të fuqishëm gazetarësh, një union i cili është pothuajse inekzistent, duke u përpjekur shumë që të rregullojmë vetë gjërat, duke u përpjekur të rregullojmë atë që ne transmetojmë, vetëm atë që u japim njerëzve në këtë mënyrë. Por gjithashtu duke ruajtur dhe duke ruajtur fort pavarësinë. Për të folur pak në nivel më të gjerë, ajo që përshkroi Lorini për sektorin e medias, në fakt vlen edhe për gjithë sektorin shoqërisë civile. Është ka aktorë të rinj, dhe organizata aktivistësh, sigurisht të rinjt luajnë një rol kryesor dhe në këto 20-25 vitet ka këto vite ka patur rizgjim edhe shfaqje të organizatave të reja të rinjsh. Por me fantazi optimiste, rose, le të themi kështu, mund të them që në këto 20 ditë të ardhshme shpresoj që të shikoj një spostim në paradigmën e logjikës si funksionon ky sektor, sepse ajo që kemi parë deri tani, veçanërisht të kaluarën, është një sektor i fragmentuar, është një sektor ku ka fragmentime, ka shkëputje të lidhjeve, ka grumbullim burimesh,
por këto fonde, këto burime i alokohen aktorëve të mëdhenj. Dhe kur flasim për aderimin në BE dhe alokimin e fondeve, duhet të përqendrohemi tek legjislacioni, te politikat të cilat janë të shkruara në letër, por që ato nuk mundsojnë një mjedis të duhur. Dhe kur flasim për përshpërndarjen e fondeve, që ato shkojnë deri te duart vetëm të disave, që cilat janë të paprekshëm në sektorin e shoqërisë civile, dhe në paralelisht ne shohim që ka rriete networke që janë inexistent, pra ka është një network organizata shërinore, i iniciuar nga kolegët tuaj, nga Friedrich Ebert, Fondacioni Friedrich Ebert, por ata nuk shikojmë që ka hapësire, nuk e di nëse ka një rrjetë për organizatat mjedisore, një rjet aktiv, po, pra nuk ka fuqi në nivellet e larta, pra kjo nuk mundëson rritjen e ndërlidjes, duke me shpresën se kjo do të qoj në konsolidim më të fuqishëm të pushtetit të vërtet në këtë sektor, sepse ne jemi fluckat, si që dhe përmëndi dhe Rosela, po kur fluckat nisin të lider me njëra tjetërën, çfarë roli do të luajë aderimi i Bashkimit Evropian, nuk e di, është e paqartë, sepse ai proces luan një rol të rëndësishëm, ka shumë fuqi dhe pushtet aty, dhe ato mund të vendosin që mund të mbështesin këtë mënyrë delikate dhe të brisht të aktivizmit, dhe do të jetë mbase pak më vështirë që të shkojmë të ai skenari më pozitiv. Mund ta mbyll me një koment pozitiv, sepse mendoj që historia na ka mësuar që nuk mund të vihet fre të drejtave të njerëzit. Nëse ka shtypje, ka rezistencë. Këtë kemi parë në shumë momente historike, në shumë shoqëri të ndryshme, në shumë individ, dhe mendoj dhe shoh se ky është një forcë e pa nuk mund të vihet fre, mund të ketë shumë mënyra rezistence, por kjo që do t'i bëjë njerëzit të jenë më shumë krijues dhe më të fortë. Do doja të isha optimiste në këtë moment. Faleminderit për komentin optimist. Fatkesisht në koha ka mbaruar, do doja të falenderoja pjesëmarrësit, panelistët, kolegët tanë këtu dhe në Berlin, përkthyesit. Do t'ju ftoja të gjithëve ju që jeni pjesëmarrës, ju t'ju ftoja për një gotë, për të pirë një gotë, edhe faleminderit edhe pjesëmarrësve në Zoom. Faleminderit.